Të nderuar teleshikues, mbrëma nisim emisionin Debati në Channel One. Brenda 72 orëve në Tiranë janë regjistruar 6 raste të vendosjes së eksplozivit. Pak orë më parë ishte rasti i 6 që për fat nuk rezultoi se kishte ndonjë problem dhe nuk kishte lëndë eksplozive, por ishte një alarm i rrem. Por çfarë ndodh me sigurinë publike në Tiranë dhe në të gjithë vendin? Çfarë do të thotë kur kërcënohet jeta e ministrit të Brendshëm? Për këtë do diskutojmë sot. Unë kam ftuar 6 personazhe. Velimi Iftari, ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, mbrëmë me serdhët. Ju kam thënë dhe herë të tjera, i nderuar zoti Iftari, që kur ka ngjarje dhe problemet policisë, unë e kam kënaqësi t'ju kem për përvojën që ju keni dhe për ato që ju shprehni. Një gjë të shkurtër, ju vetë personalisht me gjithë të panoramë që unë bëra në hyrjet e emisionit, ndjeni i kërcënuar, i terrorizuar, një panik vetë ju personalisht? Këtu nuk bëhet fjalë vetëm për mua. Këtu bëhet fjalë për një masë njerëzish, për një popull të tërë që vërtet kanë ndjenjën e pasigurisë për veten e tyre. Por nuk do të thotë se kërcënohem drejt për drejt. Nuk e ndjej vetëm për veten time. Por fenomenet janë shqetësuese. Fenomenet janë të rënda. Edhe mund të sjellin pasaj në çdo person, qoftë edhe në veten time, në familjen time, tek njerëz të afërt, tek shokët, miq që neve kemi rreth vetes. Kështu që vërtet është një ngjarje që ne ka troditur, jo vetëm profesionalisht, por edhe në anën njerëzore. Faleminderit. Lefter Maliqi, ish deputeti i Partisë Demokratike, ish drejtuesi i policisë dhe sot antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Mirëmbrëma, serdhë. Përshëndetje. Në fakt kisha shumë arsye për të ftuar në emision dhe si thot Kadareja, ra ky mortu u pam, ran këto bomba në Tiranë dhe unë të ftova. Po si hapja unë natyrisht do ta lidh me ngjarjet që kemi në Tiranë. Ju keni qenë drejtues policie, keni qenë dhe në politikë. Pra keni qenë dhe brenda policisë edhe brenda politikës. Politika e ndihmon krimin apo e godet krimin, se kur nuk shikojmë solidaritet majtas djathas, nuk na lë shihet mirë kjo, zoti Maliqi. Një radhë parë faleminderit, fati i madh që unë kam punuar në strukturat e policisë shtetit në detyra drejtuese në vitet 97-2005 dhe i di problemet e rendit që kaluam në atë kohë, por më pas edhe kryetari i njësie vendore dhe deputeti i Kuvendit Popullor, njëkohësisht antar i Komisionit të Sigurisë Kombëtare. Por probleme të rendit dhe të sigurisë për këtë një vit e gjysmë, shqiptarët nuk i kanë përjetuar as në vitin më të vështirë, në 97, as mbas 97-s. Po flet si politikan as si ish drejtues policie. Unë po flas si politikan edhe si ish mjafton të them një, në 14 shtator 98-ën u sulmua godina i qeverisë dhe u bë, si s'ka ndodhur tani, të lutem tani. Nuk mund po e politizoni zoti Maliqi. Nuk mund të krahasohet ato ngjarje me këto që po ndodhin. Edhe me antitank godina i qeverisë. Më fal, zoti Qafoku. Vendi të paktën këto kohët e fundit ose këtë një vit ka kaluar në një kaos të plot. Populli, përveç përmbytjes, është në një kaos për varfërinë, papunësinë e meradh. Qeveria është e kapur nga krimi, korrupsioni, trafiqi i drogës e meradh. Kush e kapur tregoni tani? Janë të lidhur me bandat, janë thënë her pas here. Shumë politike. Unë po them jo dakord, po them një shpreh popullit. E bi fakt. Po të them që është i lidhur ministri i Brendshëm është lidhur me krimin. E bi fakt. Janë dhënë të gjitha faktet. Po na thuaj faktin tani se ne këtu. Po të them një shpreh popullit. Çdo mbjellësh do korrësh. Unë jam dakord që Partia Demokratike bëri gabime që janë të pakrahasueshme me këto një vit e gjysmë, por mos harrojmë një gjë. 23 qershori është pasojë e kësaj situate të rënd kriminale që ne jemi sot. E blerjes së votave dhe e lidhjes së politikës me krimin. Më fal çik. Sot zgjedhjet në Shqipëri janë fituar në disa rrugë, duke bler votën dhe duke u sponsorizuar nga trafikantë dhe bandit që sot janë të lidhur me politikën. Këtë ja dinë të gjithë. Prandaj ndodhin gjithë këto fenomene të pazbuluara dhe gjithë ky panik dhe gjithë ky terror. Do kemi mundësi se do thënë me vërtet zelli juaj për të sulmuar qeverinë dhe është një realitet. Shefqet Muçi, ish ministri i drejtësisë, mirëmbrëma, mirëserdhët. Mirëmbrëma. Zoti Muçi, e njëjta pyetje që i bëra dhe zoti Iftari, ju vetë ndjeni i friksuar, keni ankth, makth dhe i terrorizuar nga gjithë këto ngjarje? Mua më ka mësuar profesioni që kur ndodh ngjarje të kësaj natyre, të përcaktosh objektin dhe qëllimin e
veprimtarisë kriminale. Qëllimi i veprimtarisë kriminale është destabilizimi i sigurisë publike, cënimi i rendit kushtetues dhe krijimi i panikut dhe i terrorit. Organet e specializuara të cilat kam punuar edhe unë, në këto raste, duke ditur qëllimin e kundërshtarit, në radhë të parë marrin masa që të shmangin panikun, të mos krijohet një panik i tillë. Dhe për mua, këto janë ngjarje të shëmtuara, kuptohet, janë krime të rënda, por nuk janë të parat. Edhe në fund të fundit, nga këto krime, nga këto ngjarje të këtyre ditëve, nuk është marrë asnjë jetë njerëzore. Ka ndodhur edhe gjëra më të rënda, ka ndodhur edhe përpara por efekti është më i madh edhe para nëntkaçeve, ka ndodhur pas viteve 96. Shkurtër 96. Po, ka ndodhur edhe gjyqtarësh në erë, ka ndodhur edhe të tjera shumë të rënda se sa këto. 72 orë, 6 raste? 6 raste, tani unë, në qoftë se me lejon, mund të tregoj, po them që ta lë për më mbrapa. Se mund të tregoj një rast që mund të ndodhi 6 raste, edhe nuk është asgjë. Mund të ndodhi një rast edhe është merr. Faleminderit, Brahim Laj, ish prokuror, avokat. Mi mbrëma, misera. Nga gjithë përvoja juaj, zoti avokat, po edhe nga të që ju kuptoni se ju jeni qytetari lirë sot dhe jetoni si gjithë njerëzit e tjerë, si e shikoni reagimin e strukturave të policisë, të prokurisë, të shikut, pra ato agjensit e zbatimit të ligjit dhe ato që gjurmojnë dhe arrestojnë? Për mendimin tim, këto struktura duhet lanë të bëjnë por e tyre. Mos mendoni se një krim zbulohet brenda 22 me 2 orëve, 4 orëve. Krimi vjen duke sofistikuar gjithnjë më shumë. Pra ato në gjojnë, shohin dhe marrin gjitha masat e nevojshme për të mos u zbuluar. Nuk është shumë e thjeshtë. Ndodhi krimi ta zbulojmë. Ju po justifikoni me këtë? Jo, nuk justifikoj, unë po flas një realitet. Mund të ndodhi që zbulohet mërna orët, më thonë, kur kapën jo, po parandalimi, pa mirë... Parandalimi e problem tjetër, pastaj. Se në këto raste... Dhe e dyta, tani, parandalimi është një term shumë i përgjithshëm. Strukturët e shërbimeve sekrete të policisë, të prokurisë, në radhë, por kryesisht ato që merren me informacionin e jashtëm. Ndoshta duhet ndërtoj një punë shumë më efikase për me thith informacion. Për mua është shumë e vlefshme pse bota ka ecë përpara në këtë drejtim, sepse ka shumë informacione në njerëzve. Se tek ne quhet spion lek. Njerëzit shohin diçka dëshimtë me njëherë njoftojnë policinë. Tani që këtu e kanë qef këtë, e kanë qef, po pse se kanë qef për këto raste, thuaj? Mirë, dakor, po për çdo rast, po ai ndoshta shef diçka dyshim. Ashtu siç po një qytetar, një biçikletë lidhën aty dhe mori guximin e njoftoi dhe shkon që vërtet gjetën një diçka të rrezikshme. Por mund të shohë diçka dyshim dhe nuk gjen asgjë. Problemi i qytetarit është me të informuar që unë dyshoj për këtë dhe ti të vënë në lëvizje. Faleminderit. Kishit diçka? Jo. Okej. Shqyqyri Dade, kryetari i shoqatës policëve në Lirim, mi mbrava me serdhat. Bravo. Zoti Dade, një nga sfidat e qeverisë Rama ka qenë rendi, siguria dhe në tërësi, domethënë reformat në polici. Mund të themi që e ka arritur me këtë situatën e këtyre 3 ditëve në Tiranë? Mendoj që gjatë këtij një vite gjysmë kuptohet që qeveria e re, le të themi, sepse na është bërë... Qeveria e re që u bë vjetër. Na është bërë si shprehje qeveria e re, po që gradualisht po kap gjysmën e mandatit. Sigurisht që edhe në policinë e shtetit kreu një sër reformash të rëndësishme, sepse trashëgoi një gjendje, le të themi, jashtëzakonisht të rëndë. Rezultatet, statistikat, por edhe vetë sjellja e drejtuesve të qeverisë së kaluar dhe drejtuesve të policisë, sigurisht që linte shumë për të dëshëruar. Vetë institucioni i policisë ishte kthyer në një institucion që drejtohej në mënyrë bajraktare, me urdhra politik, dhe që ishte një institucion i tëri i kthyer si një, le të themi, levë politike e partisë që ishte në qeverisje. Pikrisht
me ardhin pushtet të qeverisëre, u kryen një sër reformash, të cilat u munduan që t'i japin institucionit policisë një, le të themi, pozicion të depolitizuar, të pandikuar nga politika dhe njëkohësisht një institucion që t'ishte në gjendje të luftonte krimin. Do të thoni që unë personalisht a jam i kënaqur me ecurinë e këtyre reformave. Sigurisht që përsa i përket rezultateve dhe ngjarjeve të fundit, kuptohet që kemi goxha përmirësim, kemi një ecje, kemi një avancim goxha të madh, po të krahasojmë periudhat ku e mori edhe ku është, por ndërkohë që neve dëshirojmë që të kemi një ecuri akoma më të shpejtë. Sepse ka një gjë që në punë e policisë ngjarjet kapin ngjarjet dhe rutina e përditshme tërheq më tepër se sa tek parja më larg, tek parja afatmesëm e le të themi e programeve afatmesme dhe afatgjata, të cilat duhet bëhen dhe të zbatohen me shpejtësi. Pra, reformat e nisura duhet të jenë jo të pjesshme, por të plota dhe të përfunduara në kohë. Kjo do t'i japi policisë akoma më tepër dorë që të bëjë një luftë akoma më efikase me krimin. Kuptohet që ngjarjet e fundit unë personalisht nuk e ndjej veten të kërcënuar, sepse unë su pyeta juve. Pavarësisht, jo. Unë e ndjej këtë, ti si e kërcënuar. Jo, dakord, unë po flas për veten time. Unë nuk e ndjej veten të kërcënuar sepse ka një lloj janë ngjarje sporadike. Nuk janë ngjarje dhe nuk ngjuken ngjarje të le të themi të kombinuara etj etj. Sigurisht që janë të lidhura? Sigurisht që ne do të diskutojmë edhe në le të themi do të hyjmë në detaje, por kemi të bëjmë domethënë me element kriminal, të cilët përgjithsisht i kanë përdorur këto ngjarje të fundit për të dërguar mesazhe, të cilat neve mund të diskutojmë gjatë bisedave. Faleminderit. Kam dhe tëftuar një koleg që të nderuar që unë e vlerësoj shumë për punën që bën, Flamur Vezaj, gazetari kronikës zezë në ABC News. Mi mbrëmë mëserët. Pasioni im i përhershëm është që nuk vdes kur, është kronika e zezë. Flamur, unë të vlerësoj shumë për punën që ti bën. Unë i kam ndjekur gjithë ato që ti ke transmetuar në stacionin ku punon dhe me të vërtet e ndjej privilegj që të kam në studio. Bile pyetjen e parë da bëj, si e ka përcjell media, Flamur, këtë situatë? Unë kam pas inflacion, kam parë inflacione nga më të çuditshmet, e vlerësoj shumë një pjesë gazetarëve që kanë qenë terren, që kanë përcjell dhe është me të vërtetë ajo pjesa më pozitive, po edhe gazetar do të thënë që vetëm flisin dhe inflacion edhe në për emisione që me të vërtetë të bëjnë të kruash veten, jo të kënaqesh me informacion. Lani, ju e dini mirë që në rastet e shpërthimeve shumë pak prova mbeten me ngjarje. Dhe çka ndodh që edhe shpesh edhe në mediat ka pas raste dhe kanë aluduar për shkak se mungesa e informacionit dhe qoftë edhe zyrtarisht nga institucionet mungon. Plus fakti tjetër është që në këto raste kur ka shpërthime të tilla njerëz janë të etur për të marrë vesh se çfarë ka ndodhur, kush e bëri, çfarë ndodhi, si ndodhi, kush e vendosi, nga ka lëvizur, nga s'ka lëvizur. Kështu po kur gjithmonë pas ngjarjeve dinamika e zbulueshmërisë është pritet në çdo moment ndonjë. Po zoti Dade që edhe jo vetëm policinë, por edhe ne media nuk na lë dinamika e ditës që të mendojmë tani, shiko, se kjo ngjarje gati këtu ndodhin ngjarje të mëdha dhe për një javë humbasin, harrohen, apo jo zoti Dade? Në fakt, raste të tilla është e vështirë të harrohen për shkak se nuk ndodh shpesh që familja e ministrit të brendshëm po themi të vendoset lëndë eksplozive. Pastaj lajmi për çdo ditë del një provë e re, po themi çdo ditë ekspertët nxjerrin diçka të re, prokuroria zbulon një provë të re, policia merr një dëshmi. Kështu që po themi lajmi është gjithkohë në çdo të re, çdo ditë, çdo minutë del nga një gjë e re për shkak të hetimit. Flamur, do doja si fillim 3 element ose domethënë detaje nga hetimi i vendosjes së eksplozivit në farmacinë e babait të milisit brendshëm. Kemi 3 të reja, 1, 2, 3. Po bëjmë si mbledhje raportim lajmi. Shiko, Landi, ajo çfarë prokuroria e krimeve të rënda tashmë dhe policia e shtetit
po themi kanë identifikuar është fakti që farmacia është vendosur një lëndë shpërthyese sasisë rreth 400 gram e komanduar me aparat celular. Aparati celular i cili mendohet që është aktivizuar shpërthimi nga zona e linzës në bazë të kompanive telefonike e cila ka lokalizuar po themi qelizën e vendodhjes momentin e bërjes të thirrjes për të aktivizuar shpërthimin. Ajo dyta që mund themi është rasti i farmacisë zotit Tahiri dhe Babait dhe lënda shpërthyese që u gjet pranë stacionit rrugës Muhamet Gjellesha. Në kryqëzim dyshohet që është vendosur nga e njëjta dorë për shkak se i njëjti numër telefoni që ka aktivizuar thirrjen rezulton që është i njëjti person dhe i njëjti vend nga është bërë thirrja e telefonit. Pavarësisht që në zonën e rrugës Muhamet Gjellesha nuk është aktivizuar, edhe pse telefonuesi rezulton që është bërë 2 herë telefonat për të aktivizuar shpërtimin. Si shpjegojnë ekspertët? Paraprakisht ekspertët thonë për shkak të lëvizjes të po themi të kapsolës me vendosjen e lëndës plase dhe nuk ka përquar mirë elektricitetin për të aktivizuar detonatorin. Këtë është një dhënë paraprake që besoj edhe në ditën vazhdim mund të sqarohet më shumë. Kështu që detaje deri më tani janë zbuluar po themi edhe kartat e telefonit, kush janë personat që i kanë mbledhur. Janë emrat. Emrat janë zbuluar, është një nxënës i vitit të tretë në shkollë të mesme, është dhe një burrë rreth 67 vjeç mos gabojmë, pensionist, të dytë banues në zonën e Laprakës. Të 3 kartat telefonit janë të blerë në një dyqan të kompanisë, nuk e di mund thuhet apo jo për shkak se është kompania Vodafone, të dyqanet e Vodafone, dyqani i Vodafone që ndodhet në rrugën Dëmboskut, të 3 numrat janë të blerë në atë pikë dhe rezultojnë të brenda një afati prej 50 shifrash, domethënë në një kohë shumë të shkurtër. 2 prej kartave telefonit sipas verifikimit të kryer janë blerë me datë 30 janar, ndërsa karta tjetër është blerë me datë 2 shkurt. Dhe emrat e personave që janë të regjistruar figurojnë që nuk kanë lidhje me ngjarjen apo ata janë thirrur besoj janë pyetur absolutisht, po ose që kanë ndjeni që në emër tyre ndodhen këto 2-3 numra të cilët janë të përjashtuar. Dhe absolutisht janë të përjashtuar, por po hetohen punonjësit e Vodafonit, kompanisë të cilët i kanë shit një personi X kartat e punonjësit e Vodafonit, domethënë ata që shesin karta. Absolutisht ata, sepse dhe me kompaninë Vodafone. Jo, flasim gjithmonë me punonjësit e kompanisë të cilët punojnë në atë pikën e shitjes ku figurojnë që janë hequr të 3 numrat e telefonit për shkak se rezultojnë që numrat janë regjistruar në emrat të personave që nuk kanë lidhje dhe nuk kanë pas kurrë numra të tillë. Kështu që për këtë moment deri në këtë fazë po punohet pastaj do të kërkoj ndjesë unë për ndërsa rasti i shefit komisariatit Alfred Numani sipas prokurisë mendohet që nuk është nga e njëjta dorë e cila mendohet që mund të aktivizuar. Okej. Dyshohet që një makinë në këtë momente natyrisht në këto ditë kemi bërë dhe një pyetje që çfarë ndodh kur kërcënohet ministri i Brendshëm. Unë kam dëgjuar edhe disa kolegë që thonë që ky është rasti i parë që kërcënohet një ministri i Brendshëm apo një personalitet i lartë shtetëror në Shqipëri. Nuk është e vërtetë. Ndiqni një insertin që e vërteton këtë. Nga 1990 deri më sot, të gjithë personalitetet e shtetit shqiptar që janë kërcënuar me jetë pikërisht për shkak të detyrës. Ata që kanë qenë në detyrë, ministrat e Brendshëm, kryeministra dhe president. E ndjekim dhe kthehemi në studio. Sulme ndaj zyrtarëve më të lartë të shtetit që nga viti 1990. 9 maj 1996, një i ri me emrin Ilir Buzi kërcënon me një granat në dorë presidentin Sali Berisha me homologun italian Luigi Scalfaro gjatë vizitës së tij në Tiranë. Atentatori që kërcënonte se do të aktivizonte granatën në këmbim të një kredie, u çarmatos dhe u arrestua. 13 mars 1997, shkëmbim zjarri përpara godinës së presidencës, midis një grupi personash që kërkonin të hynin brenda kundërshtar presidenti Sali Berisha, pas disa të zhdënash. Sulmuesit me armë u larguan. 4 qershor 1997, në një miting në shkallënuar të Durrësit, Ilir Çeta hodhi një granat ndaj presidentit Sali Berisha, në podiumin në të cilën po mbante fjalim, por ajo nuk shpërtheu. 21 shtator 1997, shpërthen në Shkodër nga një sasi tritolit në një makinë që ishte pjesë e eskortës së ministres së kulturës Arta Dade, që do merrte pjesë në një simpozium. Makina e parkuar u shkatërrua plotësisht. 12 janar 1998, një makinë zë rrugën e eskortës së ministrit të Brendshëm Neritan Ceka, pranë Ministrisë së Brendshme. Autori arrestohet.
12 shkurt 1998, një telefonat anonime në drejtorinë e policisë së Tiranës njoftonte që kishte vënë bombë në zyrën e kryeministrit Fatos Nano. Pas evakuimit të godinës së qeverisë duke larguar dhe kryeministri Nano, rezultoi si gjithçka ishte e rrem. 14 shtator 1998, sulmohet me armë, granada e antitank, godina e kryeministrisë për të vrarë kryeministrin Fatos Nano. Ngjarja që ndodhi pas vrasjes së deputetit Azem Hajdari u cilësua si kryengritje armatosur. Kryeministri Nano u largua për në Maqedoni. 15 shtator 1998, sulmohet me armë eskorta e ministrit të brendshëm Perikli Leta, sapo del nga godina e ministrisë. Pak pas mesnate, bodyguardët dikun të përgjigjen me breshëri zjarri dhe autori i sulmit mbetet i vdekur. 13 prill 2001, një person i panjohur hedh disa fishek në dritarin e banesës së kryetarit të Bashkisë së Tiranës Edi Rama, në afërsitë të 21 dhjetorit, ngjarje për të cilën policia deklaron se është kërcënim ndaj jetës së Ramës. Vetë Rama deklaron: "Këto janë karamelet e doktor Berishës." 19 gusht 2011, kreu Lëvizje Socialiste për Integrim Ilir Meta bën publik dy SMS në celularin e tij me anë të së cilit është kërcënuar me jetë nga një numër celulari i zhvendit. Policia merr në mbrojtje Metën dhe familjen e tij. 10 shkurt 2015, hidhet në erë me eksploziv farmacia e babait të ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Sipas pamjeve filmike nga kamerat e sigurisë, autori ka vendosur tritolin në kondicionerin e farmacisë dhe rreth orës 2 e ka aktivizuar. Faleminderit, kthehemi sërish në studio. Zotim Miftari, komenti juaj për këtë që pam si insert? Unë mendoj që në këtë studio le të flasim, siç kemi folur edhe herë tjerë, me qetësi. Domethënë, me kam në tokë, siç thot populli. Me kam në tokë, se me qetësi... Me qetësi në kuptimin që... Qetësi do ai atentatori atje. Mos të kemi emocione, të mos kemi euforiret pa vend, mos kemi ngarkesa emocionale të cilat dëmtojnë opinionin ton dhe jo të nxjerrim të vërtetën. Po marr realitetin siç e kam provuar edhe gjatë kohëve ndryshme të eksperiencës time. Po? Edhe ngjarjet që dhat ju këtu tregojnë midis tjerave që në këtë vend, në ngjarje në vite, në kohë të ndryshme ka ndodhur fenomene të rënda, kuptohet, të gjitha llojeve, të kategorive të ndryshme, se u mësuam edhe me këto tani. Unë kthehem ke ngjarjet e sotme, ngjarjet e afërta të këtyre 2 ditëve. Edhe ndaj thash që në fillim fare që nuk ndihemi kërcënuar personalisht, por dhe nuk duhet shpallur ai panik i cili mund të dëmtojë edhe më tepër opinionin. Në çdo aspekt. Ngjarjet unë i marr aq sa na u dha edhe nga media në mënyrë konkrete, të cilat u ekspozuan në formë ndryshme, në media televizive, në media në shkruar e tjera. E marr edhe të mirëqen para sa nuk është vërtetuar, se do t'i kthejmë kësaj fushë. Që vetë drejtori i përgjithshëm doli, bëri komunikate konkrete të tija dhe ai është person zyrtar, titullari më i lartë i policisë së shtetit. Tha mendimet e tij konkrete. Nuk pati përfaqësues të tjerë të prokurisë apo gjykatës, sepse nuk ka ardhur faza deri tek hedhja e versioneve e hipotezës, si thuhet në gjuhën tjetër, dhe të vërtetohen këto në forma të ndryshme. Pra, le të marrim ngjarjen më konkretisht. Atë të vendosjes së lëndës eksplozive tek farmacia, përballë spitalit QSOT, ose tek pediatria që quhet ndryshe. Vendosja e kësaj mund të jetë nga një individ dhe doli të paktën, kaq prova i kemi në përdorë ose në vizionin tonë që është një individ i armatosur me një biçikletë minimalisht, ka vënë lëndë eksplozive dhe ka lëvizur në drejtimin tjetër, në rrugën poshtë. Në kondicioner. Mbi kondicioner, s'ka rëndësi provat në mënyrë detajuar, se unë them se këto janë hedhur. Ajo që na intereson ne, le të marrim ç'është ky person? Është kriminal, është i nxitur nga prapavija të caktuara. Nuk bëj komente politike, por personalisht them, të tëra versionet që ndodhin përderisa nuk janë të vërtetuara. Ja dhe kemi edhe specialistët ndryshëm, profesorin, edhe të tjerë që kemi eksperiencë, që përderisa nuk ka marrë formë të prerë, një version nuk është vërtetuar me gjitha llojet e provave, deduksioneve konkrete, nuk flasim pra të shmangim të tjerët me radhë. Dhe unë këtu jam i bindur që organet përkatëse, prokuria në krye të hetimit, ka ngritur versionet e veta, ka ngritur hipotezat,
edhe shpreh. Mund të ketë qëllim diversioni, mund të ketë qëllim terrorizmi, mund të ketë qëllime kriminale, janë të gjitha këto në mund. Për kaq sa kemi, se them unë atë. Unë nuk e them të veçantë asnjëherë. Zyrtarisht që është regjistruar si vepra me qëllim terrorizëm. Pavarësisht çfarë u tha. Unë po them në vetvete. Kjo që thoni ju është më mbrapa. Nuk e zbus, por i shkoj anës tjetër. Le të vërtetohet deri në ekstrem. A ka përbavi politike? Unë nuk e nxjerr të kokëzon sa pa u thënë, pa u vërtetuar konkretisht. Personalisht flas gjithmonë. Ose ta riformuloj pyetjen. Mënyra se si sjell klasa politike e ndihmon apo e godet? Kjo është e saktë, si pyetje, dhe unë për këtë do të them mendimin tim. Çfarë do të them? Po. Nuk i takon klasës sonë politike që në një formë ose tjetër ta nxjis krimin, të japi ngjyra të ndryshme, të thotë se ka lidhje me një filan personalitet apo titullar, siç bëhet fjalë për ministrin e brendshëm e tjera. Kushdo qoftë ky individ, nga do që të vi, ky ka bërë një krim tepër madhor. Krim të rënd, që pavarësisht nga koha që ka ndodhur në orë të vonë të natës, mund të kishte pasoja në anë njerëzore. Edhe dëmi shkaktuar nuk është i pakët. A është kanosje, a është me qëllim që të ndërpresi aktivitetin, ose të ketë dëshirën për të ndërprer aktivitetin, sepse edhe ministri i brendshëm në deklaratën e tij, po edhe persona të tjerë e ka shprehur qartë, që nuk mund të ketë tërheqje të luftës Ministrisë Brendshme, të policisë në tërësi, edhe strukturave tjera shtetërore, nga lufta ndaj krimit. Dhe unë për këtë jam. Kushdo që të mendoj që qoftë edhe me një vepër të këtij lloji, do ta tërheqë policinë nga rruga e vet, bën gabim më të madh dhe të kthehet në shina normale shteti. Faleminderit. Zoti Baliqi. Zoti Qafoku. Mezi po të madhe vendi. Jo, s'është ne nuk jemi për fjalë, siç thotë deklaratat zyrtare të Ministrisë Brendshme, Drejtorit të Policisë me radhë, por ne jemi për realitet. Çfarë ndodh? Ne që jemi këtu dhe ata që na dëgjojnë. Realiteti nuk është që ne të jemi euforik, por realiteti është krejt ndryshe jashtë, që po i përjetojnë çdo shqiptar. Pa dashur të replikoj, parafolsi Dade bëri një krahasim. Dhe tha që policia që është tani, këta drejtues që është tani, gjetën një polici të drejtuar politikisht dhe akuzat të tjera, gjë që të paaft, gjë që ndodh krejt e kundërta. Pra, thoshte që një polici me direktiva politike, krejt e ndryshme është tani. Policia tani, më fal pak, do dal aty. Policia te Hotel Arbana. Kur te Hotel Arbana? Te drejtoria e policisë, ish godina. Qa bëri 1.000 policie? Ajo struktur ishte në bashkëpunim me ICITAP-in, pa Megën, edhe në unë e kam thënë... Tani e morë vesh ICITAP-e pa Megën neve, kemi 25 vjetë njësime. Më fal pak të ne. 1.000 polico, Zoti Baliqi, tani, kaq. Më fal pak. Ndalo pak, si që është realiteti. 10 e qindra polic dhe oficer policie, specialist, u liruan pas një motiv. Por nuk ktheve përgjigje kësaj. Më fal pak. Por nuk i ktheve përgjigje kësaj. Dhe policia e shtetit, o Zoti Baliqi, çfarë bëri 1.000 policë te Hotel Arbana? Ata bërin detyrën. Që 1.000 policë atje? Detyrën se 800 se 1.000 ishin në bazë drejtorive. Dakor, e kam thënë këtë. E kam thënë edhe në çdo mbledhje, edhe çdo mbledhje që kishte fryrje drejtoritë e qartë. Po çfarë fryrje 1.000 policë atje? Por s'ka pasur hoteli. Më fal pak. Më bëj krahasimin tani ç'po ndodh. Policia po zbaton ligjin, është brenda detyrës së saj, apo po bën detyra të tjera. Policia e shtetit tani, policia e shtetit, unë mbështes policinë, po them kaq, policia e shtetit tani, aktualisht, për këtë periudhë është marrë me gjoba vend e pa vend, policia rendit që s'ka të drejtë, vend e pa vend, është marrë me shkatërime, është marrë me elektrikun, detyra e policisë është ruajtja, parandalimi dhe vendosja e rendit, dhe goditja e elementeve kriminale. Kurse, tani, çfarë ndodh dhe bashkëpunimi me institucionet e tjera? Polici vetë vendos gjoba. Elektrikut, bën detyrën e policisë ndërtimore, detyra tjera, tamam direktiva politike. Dhe çfarë po të them unë? Nuk po shikon publiku policin si mbrojtësin e vet tani. Qytetari thjesht. Sepse qytetari thjesht po futet në burg. Ai që mbështet politinë politike thonë. Më fal çik, po futet në burg për një job, po futet për në burg pse kapet me motor në një livadh, po futet në burg pse s'ka paguar energjinë elektrike, ndërkohë kriminali, më fal çik, me xhama zeza, me armatim,
me trafike, lëviz lirshëm. Ku është? Kurse ne, Ku është ky? kurse populli thjesht, me fjalë shikon policinë krejt ndryshe. I kemi parë të gjitha skenat. Edhe skenat turshme ishte edhe ajo me atë femrën atje. Pavarësisht se të dy veprimet ishin të dënueshme, qoftë policisë, qoftë asaj femrës, por ky është rregull. Këtë e them mirë këtë. Ktu është rregull, fal. Këtë e them mirë. Ky është e vërtetë, nuk është nevoja njeriu që kundërshton policin. Nuk është policin do ta respektojnë të gjithë. Çfarë detyrë dhe çfarë emërimesh ke bër? Ti e kupton se çfarë po ndodh në Shqipëri? Në Shqipëri trafikantët në ajri dhe në toka janë të lidhur me politikën. Janë të lidhur keq. Në Shqipëri del bën një imazh për Lazaratin, ndërkohë që ishte tjetër kush aty dhe ku është grupi kriminal që strehohesh persona në kërkim, që strehoheshin pse s'u kapën? Se një nga ata që Xhuvani që vrau 4 veta, falçi. Qoni si nderiu e atë që lat Lazaratin ashtu. Më falçi. Lazarati ka qenë drejtori i përgjithshëm dhe zoti Meftari, kam qenë unë shef policie atje. Po si Lazarat, më fal. Po ikën se ke në çdo mal. O Lefter, po e lat ishu të keqen e ishu të Sazanit. Çfarë ishulli kur ti ke fabrik gjigande në Elbasan për punim me kolumbian. Ti e përpunon si ka mundësi një vit nuk zbulohet. Më falçi. Ka qenë drejtori i përgjithshëm i policisë, ka punuar të tjerë në struktura policie, nuk zbulohet dot. E diti kush janë segmente e shtetit? E diti që në çdo lagje, në çdo fshat ke policë rendi, ke policë krimesh, ke krye plak, ke institucione të ndryshme që japin të dhëna, edhe Rikthimi aty mbijeton, trafikon. Më falçi, çfarë ndodhi në Divjak? Thoshte opozita, helikopteri thoshte, avioni. Ikën dy foristrata, falçi. Mos bëni sigur. Ikën dy foristrata, një rrugë nga Divjak. Po falçi. Ku qeverisët ju? Më fal, jo kshuar, është galopante. Si, është galopante fare. Po ju e lat pilaf aty, e lat pilaf. Pse ndodhin këto krime, falçi? Pse ndodhin këto krime? S'ka ndodhur krime. Ka ndodhur krime. 120 vrarë. Ka ndodhur krime, po është një varfëri ekstreme, more. Ja kuptoni ç'a ndodh apo jo? Deri dje minin bosh dhe njëri tjetri tani s'marrin tot. Po vdesin njerëzit për të ngrënë. Pik shikoni në përfshatra ç'a po ndodh. Këtë majt pa punë dhe këta që ke këtu, i ke pa punë, i ka gënjur ai. Ai është kryeministër, më fal çike. Ai është kryeministër. Po lufton dhe brenda llojit. Lefterov. Edhe thot tani fol për vete, jo për ne. Për vete vëlla, po fol. Për vete flasu, po këta ka filluar dhe luftën brenda llojit. Me shtim gjikën, s'keni para akoma thotë ai. Si vajti prokurori aty duke qenë në spital aty vati shpërtoi derën. Se luftë brendshme që ndodhi njëri me tjetrin. Po kalojmë në temë, ha? Ndaj tha. Tani më fal. Publicitet kemi pjesën tjetër, se kërkoj ndjes, se kemi pa. Faleminderit, kthehemi në studio. Zoti ish prokuror, zoti Laj, një pyetje për ju. Ju thash edhe në prezantim. Ju keni qenë prokurori, keni hetuar shumë raste si këto, tani jeni në pozicionin e avokatit. Ka ndikim politika edhe në atë kohë dhe në këtë kohë dhe e stimulon këtë, apo është thjesht dobësia e punës policisë, prokurorisë, shishit? Ai që kryen një veprim të tillë, duket ka një siguri që s'do kapet. Në shkuptim siguri. Gja një moment përshtatshëm, shef që edhe rastet tjerë nuk janë kap dhe marrin zemër, marrin kurrajo. Kërcënos ministrin e brendshëm? Atë nuk e dim tash a ka kërcënu ministrin, a ka kërcënu teatrin sepse mund të ketë pas në Ke direkt atë. Ka deklaruar vetë ministri që e ka për mua. Ministri nga din si e ka për te. Ka pas në mesazh, ka pas në një mesazh ministri që do të mbash këtë punë ose s'më ke kryer këtë punë dhe unë do të pra në një paralajmërim për këtë punë. Ministri ka deklaruar që nuk e ka me familjen time, e ka me mua personalisht. Pa kush? Sepse unë kam goditur krimin. Policia ka goditur krimin. Kjo është një version. Dakor, nuk e përjashtoj. Po versioni tjetër është mund të jetë edhe një konflikt i mundshëm që mund të ketë jati me dikën tjetër. Jati ka thënë që s'kam konflikt. Po, dakor që s'ka, tash atëherë s'pas ka gjë. Ka një motiv vetë. Tash ajo ka, ne nuk dim, po këto janë versione që duhet ngrit dhe duhen hetu. Pa, të dyja janë versione të mundshme. Dhe në atorinë e hetimit, të dy këto versione ngrihet dhe organi specializuar për cakton mendin. Veprimi që të kryen për me zbarr këtë version, veprimi që të kryen me zbarr këtë versionin tjetër dhe gradualisht fillojnë dhe
Eliminohet një version, qëllim tjetër, si mas planit e timore. Zbulohet është e lehtë sipas juaj, se ne gazetarët e dimë që këto gati nuk zbulohen fare. Nuk zbulohen fare, nuk është e lehtë për të zbulu, sepse tash një krimi nuk del me parolla që unë e bëna, në vesh në i budall. Landi më falë, referu precedent dhe avokat, rastet e shpërthimeve, thuaj se ka qenë pa mundur të zbulohen autorët e vendosjes të tyre. Përgjithësia janë kapur dhe ne gjithë jemi koqendi janë kapur persona që prodhojnë ose që shesin ose tregtojnë lëndë plasë. Por në rastet tilla është shumë e vështirë të zbulohet. Mjetë prodhim, mjetë pune. Depot e ushtrisë janë grorët, minjeret e ndryshme, rrugët, hapja rrugëve, dhe po të thoja këtë lëndë që në këtu vetëm rasti kur janë penduar një bashkëpunëtor ose kur është vetëm atëherë kanë filluar janë zbulohen siç është rasti. Sa raste kishim gjatë vitit 2014? Sipas analizës, sipas statistikave të policisë, nga shtatori i 2013-s deri në shtator të 2014-s janë 79 shkatërrime prane me eksploziv. Qoftë edhe për me humbje jete personash. Policia në fakt ka dhënë dy versione të ndryshme. Se zbuluar nga këto? Thuaj se shumë pak fare. Kjo do të thotë një kurrajo për atë që e bën. Vetëm rast që janë dënuar tashmë për akte terroriste janë në vitin 2012-13 mos gabom, janë vendosur shtylla tensionit lartë në Lezhë, 6 persona mos gabom nga Mjeda, të cilët janë dënuar me dënime maksimale. Dhe rastet e dyta maksimale çfarë? 25 vjet burg, 18, 23, 17 diçka e tillë. Dhe rasti që po vazhdojnë gjykohet tashmë të krimet e rënda është grupi i bandës Tritolve, si njihën ndryshe Julian Sinanaj me shok, të cilët kanë pranuar vetë rrëfen dhe kanë treguar ngjarjet që kanë ndodhur, të cilat ngjarje ishin arkivuar realisht nga policia. Dakor, ata për shkak të mungesës së ligjit nuk janë vepra terroriste, çdo krim është terror, por avokati mund na shpjegoj edhe më mirë nenin i cili është përkufizuar neni 230. Për shembull, neni ja vetë mund qëllime terroriste. Çfarë përcakton? Çfarë qëllimi kërkon? E reja të 2012-s që janë bërë. Përhapja panik në popullat, detyrimi i organeve shtetërore shqiptare ose të huaja të kryejnë ose të mos kryejnë një akt të caktuar. Për shkatruar ose destabilizuar në mënyrë serioze strukturat thelbësore publike, kushtetuese, ekonomike ose sociale të shtetit shqiptar ose një shteti tjetër, institucioni apo organizate ndërkombëtare. Ky është qëllimi për të cilin kryejnë. Pastaj se si kryejnë këto, ka me rrëmbim avionash, me hedhje tritoli, me shkatrime, por gjithmonë duhet të ekzistojë ky qëllim. Jo që një qëllim personal, dhe këtu dallon, se kemi edhe dispozita tjera, kemi për shembull shkatrimin me dashje, me eksploziv të pronës, është një dispozit tjetër, me çantë, është vepër tjetër. Edhe jo ka një mos, por është duhet përbushën disa element për ta quajtur mafia, për ta quajtur krim të organizuar. Pyetje, çfarë do të thotë kur kërcënohet ministri i brendshëm për ju? Ju keni qenë vetë ministër, keni qenë antar i kabinetit, keni qenë ministri i drejtësisë, por kur kërcënohet ministri i brendshëm, kemi është në ekstrem goditje. Unë nuk kam konstatuar që t'jetë kërcënuar ministri i brendshëm. Unë kam konstatuar nga mediat dhe nga ngjarjet që kanë ndodhur. Nuk regjia nëse ka mundësi pamje nga pjesa e Jo, do ta them unë shumë, nuk më hojur ngjarjen. Unë them që këtu bëhet fjalë që është vënë dinamit, shpërthim lëndë eksplozive, farmacisë së babait të ministrit të brendshëm. Është tjetër babai i ministrit të brendshëm edhe është tjetër ministri i brendshëm. Në insertin që dhe atyve atje nuk është rasti parë, po ishin edhe kryeministrat, më the tash shumë gjëra, edhe shumë interesant që ajo kishte pasqyruar atë situatën. Ndërsa në rasti konkret nuk kemi punë fare me ministrin e brendshëm. Këtu është politizim. Këtu gjithë problemi, edhe ministri i brendshëm në qoftë se doli dhe tha një llaf të tillë, unë s'e kam dëgjuar për vetë time, po i marr të mirë qenë që tha kanë qëllimin me mua, ka gabim. Sepse ai duhet të flasë atëherë kur ta zbardhin organet e drejtësisë, atëherë kur ta prokuroria ta kalojë gjykat, kur të përcaktohet më rëbinca të dalë qëllimi, të zbulohet autori dhe të dalë qëllimi i veprimtarisë kriminale që ka ndodhur. Në rasti konkret për mua ministri i brendshëm e dëmton veten, në kuptimin flet se e politizon gjendjen. Dhe nga ana tjetër, e politizojnë edhe mediat, e politizojnë edhe partitë e tjera politike, të cilat në vend që të angazhohen të gjithë bashkarisht në luftën kundër kriminalitetit, sepse kriminaliteti cënon të majtet të djathtë. Kriminaliteti nuk dallon njerëzit se cilët janë, se që ngjyrë kanë edhe që bindje politike kanë, sikur duket sikur u bëhet qefi dhe nga mënyra se si trajtohet problemi, sikur kënaqen shpirtërisht që asaj palje që është në pushtet po i ndodh diçka.
Edhe kjo palë që është në pushtet në qenë ka inkriminuar, në qenë ka... Vini re të Lefter Maliqi, të zotin Maliqi? Tani unë s'kam punë me zotin Maliqi, ai është politikan... Profesor, ministri është viktimizuar, thoni ju, bro. Jo, nuk them është viktimizuar nga media. Shiko nga media. Ministri u them e thot gabim, në qoftë se e thot edhe ministri. Unë them edhe vetë ministri e ka gabim. Në qoftë se e thot gjithë. Ai ngrej një variant, më fal. Ai ngrej një variant, edhe mendon që sipas tij, sepse babai i tij nuk ka armiq, sipas tij, edhe nuk ka kundërshtar, edhe nuk kam pse ta bëjnë ndaj babait të tij, edhe mendon që ja bëjnë babait për shkak të ministrit. Edhe ky mund të jetë një variant. Por unë nuk mund të dalë në këtë konkluzion, si specialist, pa i parë të gjitha, jo, ai ka të subjektivizmin e tij. Ka një situatë emocionale. Ka një situatë emocionale, sepse ndodhin në familje, dhe njeriu që ndodh familje dhe që nuk di shkaqe të tjera, nuk ka kundërshtar për probleme të zakonshme, gjithmonë i shkon mendja që more dalë se domethënë e bëjnë për këtë, edhe mund të jetë. Edhe mund të jetë vërtet kjo. Por ne themi që tani për tani ne nuk e dim se ç'ka ndodhur. Sepse edhe vendosja në stacion të autobusit nuk mendoj që mund të... Se nuk ka të bëjë me ministrin e brendshëm. Është i njëjta dorë. Jo, por nuk ka të bëjë me ministrin e brendshëm të stacionit të autobusit. Se mos themi ne që kjo është për të bërë një terror. Po këtë unë e thash në fillim. Ose si përgjigje ndaj punës policisë. Më fal, këtë unë e thash që është në fillim dhe e them. Domethënë profesorin që nuk ta politizojmë. Unë e them regjia mund ta kapni zoti Maliqi kur qesh, në momentin kur themi. Unë e them që e thash që është në fillim edhe po e përsëris edhe një herë, që një nga variantet më të mundshme, edhe më kryesori, është për të krijuar panik dhe terror në publik, për të krijuar pasiguri. Atë kjo bie që godasin policin. Po jo vetëm policin, po godet, më fal, nuk është policia, mos të ngatrojmë, policia është një prej organeve që mirret me luftën kundër kriminalitetit. Në rast ja këto godet rendi kushtetues. Ja momenti ku video kur vendoset tritoli dhe shtofen. Duhet ta vazhdoj që këtë më lin ta mbaroj mendimin. Që mos të ngatrojmë policin me rendin juridik, mos të ngatrojmë policin me rendin kushtetues, mos të ngatrojmë policin me qeverisjen. Sepse janë nocione të ndryshme. Policia nuk është një organizm, është një organ midis tjerëve, i cili kryen detyra të caktuara në numrin e organeve të ndryshme që ka shteti, kryen funksione të caktuara. Natyrisht që këtu nuk është qëllimi vetëm kundër policisë. Këtu që është qëllimi tek policisë nëse ka një gjë të tillë. Unë do të tregoj një ngjarje të vogël, një për të treguar, do më falni, do të tregoj një ngjarje të vogël, shumë shkurt, me 1 minutë. Rreth viteve 80 në Shkodër, nuk e mbaj mend eksakt, u krijua një situatë shumë e vështirë. Dhe gratë nuk dilnin dot nga darkët në turrin e natës, dhe nuk shkonin dot në shtëpi, sepse kishin dalë banda, sipas përhapjes në publik, banda të cilat u mirin çantat, i rrithinin, i godisnin, i plagosnin, dhe ndodhte një ngjarje mbas një orësh në lagjen tjetër, ndodhi në mbrëmjen tjetër. Cili vit edhe një herë kjo? Afërsisht nga viti 80, nuk e mbaj mend eksakt, po që nga ato vite. Dhe u krijoi një situatë, more ç'po bëhet edhe dilin burrat mirin gratë, u krijoi një pasiguri, një panik i madh. Tani ato organet atëri që më të shpejta, edhe brenda javës e zbuluan kur ishte. Ai ishte vetëm një njeri vetëm. Ishte një njeri vetëm, i cili ishte në rregull, ishte psikopat, kishte këto, u mirte çantat grave, i godiste terror këtu, terror atje, edhe u krye situata sikur kishte organizata kriminale dhe mund çan këto që dolën bandat kur u krijuan. Tani, me që ndodhemi përpara një njeriu, këtu do të thosha unë, është një nga variantet, nuk po them tani, sepse këtu në gjë e parë do na shkojë mendja që ka një organizatë kriminale dhe kjo organizatë kriminale ka marrë përsipër të kryejë funksione të caktuara dhe detyrat terrori, jam të thash. Tani është vështirë që një organizatë kriminale që presupozohet që ka njerëz specializuar, ka njerëz shumë ande këtej të veprojnë nëpërmjet me një biçikletë vetëm edhe të vi përdallë me një njerit vetëm. Që të vi që se na sipas dhënave që janë deri tani, është një njeri vetëm që shkon aty tek farmacia e babait të kryeministrit, është një njeri vetëm që na shkon tek shtëpia e atij tjetër ku është atje, është një njeri vetëm po me biçikleta që shkon tek stacioni. Gjithmerat nuk përjashtohet mundësia që të ketë bashkëpunim. Nuk e përjashtoj mundësinë, mund të ketë edhe në një organizatë kriminale në këtë drejtim, por pa e përcaktuar, pra përvoja me ngjarjen që tregova, edhe ngjarjet të tjera që kemi, na ka treguar ne specialistëve që duhet jemi shumë të kujdesshëm në nxjerrjen e konkluzioneve. Jo, ne jemi kujdesshëm, po s'është i kujdesshëm ai që vë tritolin. Po tani ne po themi që ne duhet jemi shumë të kujdesshëm në nxjerrjen e konkluzioneve, të mos ngarkojmë njeri pa drejtësisht para se të marrim provat, por të
forcojmë luftën parandaluese, të forcojmë luftën zbulimin e kriminalitetit, të kapim këta kriminalet dhe bëjmë parapërgjithësisë, edhe duke I kapur, nxjerrim edhe konkluzione të sakta se çfarë ka ndodhur edhe marrim edhe masa më konkrete. Zoti Dade, kemi një citim të drejtorit përgjithshëm të policisë, zoti Didi, I cili krahasoi ministrin si Giovanni Falcone apo Paolo Borsellino, dy ikona të luftës ndaj mafias në Itali. Dhe pyetja ime është, si është raporti I drejtorit përgjithshëm të policisë me ministrin, sepse edhe nga përvoja ime, po si është ky raport, kuptohet edhe se si funksionon policia. E para e para nuk jam dakord me këtë citim. Sepse ashtu siç u tha këtu, vetë ngjarja ka variante nga më të ndryshmet hipotetike, të cilat do përjashtojnë njëra tjetrën. Këtu tha dhe nga profesori që ishte një person I vetëm, po mbrapa mund të ketë të tjerë të cilët e kanë shtyr personin, mund të jetë I grupit bashkëpunues. Po flasim që janë hedhur një sër variantesh të cilat përgjithsisht në momentet e para kanë pasur edhe një lloj trendi emocional. Qoftë nga organet, qoftë nga vetë ministri, qoftë edhe nga jadi ministri që thot, sepse ai sot kishte bërë një deklaratë dhe kishte thënë që shiko, unë nuk kam konflikte, po mos ma kanë vënë për shkak të djalit. Ministri që e merr përsipër dhe që thot e kanë vënë sepse unë po luftoj krimin, nuk jam dakord fare me këto. Absolutisht. Zoti Veli e tha qetë që organet do bëjnë punën e tyre. Do hetojnë, do të përcaktojnë rrethanat, do të përcaktojnë motivet dhe të kemi atë të cilën e tha dhe profesori, një ritëm sa më të shpejt në veprimin e të gjithë faktorëve për të bërë kapjen e autorëve. Si është raporti I drejtorit me ministrin? Ndërkohë, për të dalë tek pyetja që juve bët, ne gjykojmë nga jashtë. Dhe nuk mund pranohet kjo shprehje sepse e para punës Shqipëria nuk është Palermo. E dyta punës nuk kemi këtu tashti rezultate të jashtëzakonshme të policisë, ku kemi një ministër I cili ka marrë flamurin dhe po zhduk krimin dhe krimi ka prap problemet të shumta në Shqipëri. Vetë kjo ngjarje na vë përpara faktit dhe na bën që të reflektojmë dhe të shohim dhe të nxisim organet të punojnë akoma më mirë, të kryejnë reforma, të bëjnë ato punë dhe ato detyra të cilat policia në radhë parë. Vetë ministri I brendshëm duhet të shohë raportet që ka me policinë. A e ka ndihmuar deri më sot pozicioni I ministrit brendshëm policinë? E ka ndihmuar sipasjush? Apo e ka frenuar? Sepse në këndvështrimin tim, akoma nuk mendoj që modelet të cilat neve kemi, të qeverisjes, dhe sidomos qeverisjes Ministrisë Brendshme, janë të përcaktuar dhe njihen mirë. Mendoj që akoma nuk njihen mirë. Pse? Kemi një ministri gjigande të brendshme, që ka brenda sektor të ndryshëm. Ka sektor që nga autoritetet lokale, ka sektor të gjendjes civile, ka të emergjencave civile, që ka një rëndësi jashtëzakonisht të madhe, sidomos në periudhën e dimrit në Shqipëri, ku kemi eksperiencë të përmbytjeve, ku kemi eksperiencë të bllokimit rrugëve nga bora, etj. Ka një sër sektorësh të tjerë, ku kemi brenda SHKB-n, kemi inspektimin e ministrit e tjerë. Pra, ministri ka shumë... është një super ministri. Ka shumë detyra tjera edhe për këta sektor. Mendoj që nga shfaqjet në publik merret shumë me policinë, duke zbehur rolin e drejtorit përgjithshëm të policisë dhe duke I lënë atë në hije. Me kushtetut, drejtori I përgjithshëm I policisë dhe policia si institucion lufton krimin. Jo ministri. Dhe pikërisht në këtë aspekt duhet parë modeli dhe duhet dhënë më tepër kompetenca policisë. Dhe duhet dhënë policisë më tepër mjete, më tepër financim dhe më tepër forca. Sot po të bëjmë një llogari të forcave të shpërndara në Shqipëri, të policisë, kemi një raport një policë për 280 banor. Një policë për 280 banor. Ndërkohë,
në qoftë se popullsia do ishte 3 milion banor, po me statistika na kanë thënë që është 2.800.000. Po e 900.000, po? Por në rast se do ishte 3 milion, le të themi, me gjithë ato firot gjatë regjistrimit, do të kishim një policë për 300 banor, që është një numër standard i cili është i tillë në vendet të zhvilluara. Mendoj që policia duhet të ketë një numër policësh më të madh. Pra, shteti duhet ta marrë seriozisht luftën kundër krimit, duhet t'i japi mundësi policisë, t'i japi kompetenca, ta i lërë të veprojë në mënyrë të pavarur. Vetë ministri ka të përcaktuar në ligjin për policinë e shtetit rolin e tij, se çfarë detyrash ka ai dhe çfarë e lidh atë me policinë e shtetit. Ai zbaton programin e qeverisë, Nuk i zbaton asnjë. zbaton të gjitha ato detyra të cilat emëron drejtorin e përgjithshëm policisë, pastaj të gjithë ka funksionet e kontrollit mbi policinë e shtetit dhe pastaj të gjitha detyrat e tjera i ka drejtori i përgjithshëm i policisë, që për mendimin tim duhet të forcohet akoma më tepër. Dhe unë kam thënë në një emision tjetër që drejtori i përgjithshëm i policisë në kushtet kur kemi këtë lloj kriminaliteti në vend, duhet të jetë një pozicion institucional i fuqishëm, sepse për nga përgjegjësia dhe problematika që ka, ai është në një pozicion dhe ka disa përgjegjësira më shumë se sa një ministër i kabinetit qeveritar, por që ka një fushë tjetër me më pak problematik. Pikrisht në këtë funksion, sepse ky është dhe modeli i vendeve perëndimore. Kështu funksionon kur ka një ministri të brendshme të kësaj hapësire siç është Ministria e Brendshme shqiptare sot. Atëherë zgjidhet një personalitet që i varet edhe problemi i kriminalitetit. Tani ju si kryetari i shoqatës policisë Më fal, të bëj edhe një sqarim tjetër. Kemi edhe një model tjetër. Cili është modeli? Që neve kemi provuar dhe kemi modelin e Ministrisë së Rendit Publik. Që është ministri. Atëherë ministri në këtë rast, që ka vetëm problematikën e policisë, merr të gjitha detyrat dhe funksionet dhe drejtori i përgjithshëm i policisë ul disa nga kompetencat, të cilat i merr ministri në luftën kundër krimit dhe ka një paralele ku ministri kontrollon të gjitha drejtorinë e përgjithshme të policisë, po komunikon drejt për drejt me drejtorinë e krimeve, me rendin, me kufirin, me tjetër. Keni takuar ndonjëherë drejtorin e përgjithshëm të policisë? Po patjetër kemi takuar, se kemi edhe shokë mik tonin. Jo, e kam fjalën, jo thjesht të takuar kështu si shok, si mik, se ju keni kontribut në polici dhe ai ju ka ofruar, ai jo juve nominalisht, po një pjesë të drejtuesve të policisë apo pjesë të policisë? Unë se e përmendi dhe çik Lefteri dhe merdhi mirë sepse kam qejf që ta them këtë. Po. Sigurisht nuk ndjehe mirë në raste edhe tani nga policia janë larguar politikisht, siç pretendon. Ka raste? Ja pra një minutë të them. Nuk më vjen mirë që të largohen politikisht oficer policie të cilët janë me të vërtetë oficer policie. Dhe kjo nuk do të ishte e mirë, sepse tha dhe advokati, por dua të them këtë që gjatë periudhës 2005-2013 patëm një largim masiv të oficerëve të policisë. Jo, po nuk është mëse, s'është politike kjo, nuk po flasim për politikë. Jo, nëse ka pasur largim masiv, çfarë duhet të themi ne? Unë po i dënoj të dy rastet. Unë po i dënoj të dy rastet. Dhe ne kemi ngulur këmbë dhe e themi edhe tani që një pjesë e mirë e këtyre kuadrave që u larguan në atë kohë dhe që në atë kohë ishin djemë të rinj, kaluan 8-9 vjetë dhe sot tash ata kanë një moshë caktuar, por prap i kanë aftësitë drejtuese, kanë aftësitë profesionale dhe nuk janë rimarrë në punë. Me një lloj arsyetimi që janë të mëdhenj moshë. Këtu është përcaktuar një moshë për daljen në pension, 65 vjeç. Dhe koha më e mirë, eksperienca më e mirë është pikërisht në këto vite. Prandaj ka një trend të gabuar edhe në këtë drejtim. Policia duhet marrë masa. Pse? Duhet i rikthej këta të gjithë në punë. Qoftë edhe për t'i vënë dinjitetin në vend. Por në radhë parë sepse ata janë ekspert dhe ata e ndihmojnë luftën kundër krimit. Dhe ata që janë marrë një pakicë vogël, janë vënë për disa sektor ansor dhe nuk kanë vendimarrje. Çfarë note i vë drejtori i përgjithshëm të policisë deri? Jo, absolutisht nuk ma keni bërë herë tjetër këtë pyetje, po nuk bëhet fjalë këtu. Këtu bëhet fjalë që neve japim mendime se si të forcohet puna. Jo për të vënë. Po ju dëgjoj njerëz zoti Dade.
Lani, në vazhdën asaj çfarë tha profesori dhe zoti Dade, ligjërisht pozicioni i ministrit dihet tashmë është politik. Drejtori i përgjithshëm i shtetit është varësia policie. Kështu që nuk mendoj, edhe unë mendoj me atë faktin që pse ministri do të marrë një risk përsipër ku vetë personalisht o pozicion politik. Se s'flet ndonjëherë drejtori i përgjithshëm i policisë, as në intervistë, as deklarata, ndoshta është shumë teknicien dhe nuk ja ka shumë atë po themi komunikimin me median apo komunikimin para kamera se ka çik më të vështirë. Titullari më i lartë i policisë tani. Dikush e ka problem edhe drejtori diktofonin zotit Miftari nuk është menaxher ndoshta mirë ose elaboruesi mirë i fjalëve. Po sepse gjithsesi nuk po i asaj. Unë mendoj këtë fakt se zoti Miftari ka qenë periudhë lufte, i thoshim ne. Është edhe me natyrë, nuk është me ka bëj dhe me natyrë, nuk e tregon ajo gjithçka. Ka bëj dhe me natyrën e njeriu. Duke marrë përsipër faktin që më është bë mua për shkak detyrës, unë mendoj që ai e politizon vetvetiu ngjarjen, për shkak se dhe prokuroria e krimeve të rënda e ka cilësuar si vepër me qëllime terroriste, jo si kanosja apo si vrasje ndaj familjes ministrit apo qoftë ministri për shkak të detyrës së tij. Dhe unë mendoj këtu të lind një pikpyetje madje. Pse ministri du ta marrë personalisht që është për mua, ndërkohë që vet nuk është që ai doli dhe mori, siç thot zoti Dade, flamurin për të luftuar krimin. Krimin e lufton policia. Ai mund bëj ide ose po themi anën politike të luftës kundër krimit me gjithë qeverinë mbrapa tij. Tani ku po i gjejmë të rasteve flamur që ministri i brendshëm që nuk pas kanë ndikim. Ligjërisht nuk ka drejt. Po jo, në këto 25 vjet unë nuk di në rast. Absolutisht dakord. Asnjë të thot çfarë doj zoti Maliqi nuk ka pasur si rast. Ministri që del nga vendi ministrit ja kemi drejtuar mikrofonin. Dakord jam. Për ta mbështetur me dy fjalë. Ktu nuk është problemi se si është bërë edhe se si bëhet. Ne po flasim se si duhet jetë institucionalisht, sepse një nga arsyet që neve vuajmë është sepse ne nuk zbatojmë rregullat që kemi vetë për t'i zbatuar. Sepse një ministër nuk mund dal nga vendi ngjarjes dhe nuk gjejmë ku e kemi pozicionin. Okej. Zoti Qafoku, një ndryrë të vogël. Direkt pas publicitetit e keni fjalën. Publicitet. Falenderit, këthemi në studio, po zoti Maliqi, se me zi pritet marronin në reklamë. Se në mes të bisedës mu drejtove pse qeshe, fatikisht për qeshur ishte, vetëm deklarata që u bë ministri Falcone, por edhe shpreja që krimi po godet suksesin që ka policia në luftën ndaj krimit. Unë e thash dhe më para, i vetëm sukses i këtij dikasteri, i policisë rendit, është vetëm goditja e fukarenjve, e njerëzve pa pakraje dhe mbrojtja e bandave kriminale, e trafiqeve, në toka dhe në ajri, historikisht politikën në fushata elektorale ka përdorur njerëz me tani kërcënohet të dy krah. Kërcënohet ministri i rendit. Edhe unë jam dakord me parafolësit, kërcënohet ministri i rendit. Absolutisht, për mua s'është e vërtet. Megjithse edhe në media po dhe kudo është thënë që në ka pas ministra rendi të suksesshëm, edhe në kohën kur kam qenë unë, ka qenë dhe Roland Miftari me Spartak Poçin, një ministër që bëri goditjet më të mëdha në veri dhe në jug, më falë me urdhrin ministrit, kështu janë direktivat. Urdhri ministrit, organizimi kupola, drejtori përgjithshëm që ka qenë Liu Meram Falçik. Dhe nga veriu në jug u përdorën të gjitha forcat e RN-s, forcat speciale të Briskut, të FNSH-s, shoqëruan dhe goditën elementet kudo, më Falçik. E njëjta histori me ministrët dorës fort ishte me Ndjen Oldashi. Të gjitha bandat, unë kam punuar në Lushnjë, priteshin koka, në banda Aldo Barës, apo Karavastaja, peshkimi i marrë pengë të gjithë me radhë. Dhe më Falçik, dhe u godin të gjitha, dhe nuk u kërcënuan, Falçik. Tani thot akte terroriste. Sepse të gjithë dim që të ndodhë një akt terrorist, do të thot të ketë një pasojë dhe një shkak të madh politik. Tani u vu një tritol, unë e dënoj, dhe jam për të vënë para përgjegjësisë këta element që kryejnë këto vepra penale, po të thuash tani akt terrorist ose që kundra ministrit, ne nuk e dim, janë shumë pista. Policia punon me pista. Mund të jetë për biznesin e tjatit, mund të ketë dhe problemet të veta me bandat, lidhjet që ka,
e gjitha me radhë. Presidenti Berisha, Më falqik, dhe dyta. kur u vu Tritoli te nëntkaçet, e tha 5 minuta janë vite, pas më kisha falqik, autorin. ato janë vite të kaluara, ne jemi në 2000, jemi në 2015-ën. Kemi kaq kohë, zhvillim, profesionalizëm policie të gjitha me radhë. Parafolësit thanë që është një krim që nuk zbulohet. Absolutisht që zbulohet. Nuk ka krim që nuk zbulohet, mund vonohet. Se ne po thamë që nuk zbulohet krimi, më falqik, po, të gjitha krimet. Të gjitha krimet 100% aty ku ishte, kur doja. Më falqik, ku doja, se s'do të tregoj shembull këtu. Tani, të thuash që nuk zbulohet, do thotë që ne ushqim krimin, që ai të vazhdoj, vendosin akoma tritol. Po këtu ka rënë policia falqik. Sepse Veliu e di shumë mirë, edhe unë që kam punuar edhe në drejtim policisë kriminale, e di shumë mirë që çdo ngjarje pavarësisht nga koha zbulohet. Por policia është e friksuar, nuk ka motiv dhe oficeri i policisë ta çojë deri në fund. Çka ka friksuar policia? Politika. Ministri i lidhur me bandat. Se kujtoni se nuk e din drejtues, unë kam shok drejtues policisë. Edhe shefa komisariatit, edhe shefa policisë se kanë mbaruar një pjesë me mua. Edhe janë të friksuar, nuk e din shumë mirë që lëvizin në lirë bandat dhe nuk mund t'i kapin dot. Më falçi. Kjo është abuzim, sepse ju do të thoni cili është shefi i policisë që është i friksuar. Mund t'i them, të gjithë janë. Po tani një pjesë e mirë janë. Më falçi. Pas 2008, ora unë do të them ty. Më falçi. Pozit kemi qenë. Mos të edhe nga 2005 deri 2008 ka punuar policia. Si ka mundësi nuk zbulohen këto krime? Kaq të rënda. Më falçi, si ka mundësi? Unë e dim shumë mirë që çdo lagje policia ka të regjistruar kontingjentet, ku çdo oficer dhe agent krimesh ka të evidentuar, po përdorin dhe rrjetin e tyre sekret, a kupton? Me dosje, me gjitha me radhë, i përdorin të gjitha mjetet deri sa arrin në zbulim, identifikim, që edhe në parandalim. Por nuk ka, se këtu lëvizin shpejt. Tu sa fillon që bën një zhurmë të madhe, ikin drejtues të policisë. Iku para një javë drejtori i policisë Shkodër, nuk e ka thënë fare media. Sepse ikun unë për Rikthimi e di pse u lëviz. Pse u lëviz? Unë e di shumë mirë. Pse u lëviz? E di shumë mirë se u bë zhurmë e madhe. Një person në kërkim, në makinë deputeti. Vajti policia hajtini po ja mbajti. Merreni. Ka ndodhur në Kamës ajo, në Shkodër, po në atë zonë. Pra, në Kamës, ndalje Tiranës ka ndodhur. Mos i ngatro. Policieti, më falçi. Më falçi. Pra, Zoti Dade tha që në kohën e qeverisë Partisë Demokratike u hoqën shumë drejtues policisë. Janë hequr një pjesë, por jo siç ndodhi tani. Të gjithë drejtorët e policisë brenda ditës, pedagog, shkarkime pa motiv, shefa komisariatit thoshte drejtor apo dhe nën drejtor thoshte shkarkohesh për mungesë vendi organik. Shefi komisariatit Librazhit dhe Kuçovës. Mungesë vendi organik, aty shef komisariati është në organik. Pra, specialistë të policisë që shteti i ushqen, pse ajo juaja justifikohet, kjo nuk justifikohet. I në rrugë. Pse ajo juaja, zoti Baliqi, absolutisht nuk ka ndodhur kjo e menjëshme për shkak të shkeleve. Unë jam dakord. Për shkak të shkeleve. Por një vit e gjysmë, 2005 janë ndryshuar gjithë drejtorët. Ndërsa me ndryshimin e pushtetit 2013 janë ndryshuar brenda 2 javëve. Drejtues. Më fal. Tani, themi akt terrorizm. Ç'a doni me ju? Më falçi. Kërcënim thoni ministrit që unë s'jam dakord. Po ç'a doni me ju? Situata është alarmante. Ndryshimi se kërcënohet familja e ministrit të drejtësisë. Lista ishte 200 veta më herë. Kërcënohet, jo absolutisht jo. Nuk hiqeshin në mënyrë individuale. Kërcënohet. Ik shko shifi se i kemi ministrinë e brendshme, i kemi lista. 200 veta në një ditë pa motiv. Në qoftë në 2 këtë po kritikojmë. Por janë 2015. Jo, një sekond, mos themi gjëra tashin, mos thedhim gjëra në ajër, flasim konkretisht. Kërcënohet nga 200 veta për herë. Ministri i drejtësisë. Për një herë thotë. Absolutisht jo, shifra. Këtyre të pak nuk tha individualisht. Kërcënohet ministri i drejtësisë. Shteti rri. Këtyre u tha në mënyrë individuale, jo me listë. Ministri i drejtësisë, familje. Shteti rri. Tani, para 2-3 muajsh. Absolutisht dur kryq. Kur është banda ngjarja ajo. Kërcënohet kryetari i opozitës. Më fal çike. Kërcënohet kryetari i opozitës. Policia i veroje për të siguruar jetën kryetarit të opozitës. A kupton ç'a ndodhi apo jo? Dhe policia tani bashkë me prokurorinë thërret personin për të dëshmuar pas një muaji. Çfarë kërcënimi ishte, se ishte kërcënimi. Ai ishte kërcënimi. Po kërcënimi, po ku ishte kërcënimi? Verifikohet, shoqërohet direkt. I quajnë një gruaja atje pa lidhje asnjë gjë, mos u merr me mua, thuaj ti mos merret me mua. Kur ti opozita ka kohë. Ka kohë që kërcënimi. Që thot, drejtori i policisë thotë Elbasanit është i lidhur me Akmarin për drejtësi. Mos u merr me mua. Pse man akoma ti në Elbasan? Kërcënim.
Përse e manë akoma? Kur janë akuzat të tilla? Pra, edhe njerë, këtu situata është alarmante. Të gjithë thonë është përtikur nga ky vend. Varfëri, pasiguri, papunësi, luftë brenda llojit, pakënaqësi e madhe, pakënaqësi e madhe, tallen, bëjnë reklama, bëjnë pikturime kot, duke nxjerrë me show, dhe kur vjen puna, vetëm panik, vrasje, gjoba gjithandej, shkatrime, tritolit gjithandej, që i ndërtuan vetë këta. Tani mos e bëj si I ndërtuan vetë, po kështu është e vërteta. Themi ne gjë. Tani, unë nuk do atakoj, zotë Mali, me gjithë fjalimin e gjatë që mbajti, na mori dhe kohën, po të them kështu midis nesh. Por një gjë, duke qenë dhe specialist, unë do preferoj që ai të shikote shumë në aspektin teknik çështjeve. Megjithatë, ai e ka detyrën e vet. Vim i çik në disa shifra konkrete që kam përpara. Po, të cilat i vlejnë edhe bisedët që po bëjmë, këtij debati që kemi ne këtu, po edhe medias në tërësi apo më tej opinionit tonë. Të marrim pikën kryesore që u debatua dhe unë nuk desha ta lë pa e kaluar. Çështjen e ndryshimeve në strukturat policore. Edhe në periudha të tjera, edhe kur kam qenë vetë, ndryshime në strukturat e larta të policisë janë të domosdoshme. Që do të thotë, qoftë në terren, kryesisht terren, unë paktën në këtë aspekt e kam parë, kur ishim bashkë me zotin Shqyqeri, edhe zotin Lefter, po i drejtohem zoti, jo me drejt me emër, me respekt. Unë e ka pas vartës shumë shef komisariati, po nuk ka rëndësi kjo. Rëndësishme është kjo që ai të di edhe ta vlerësoj këtë moment, edhe të tanishëm të policisë, sepse do i them edhe këto. Vim kjo fazë. Po marrë 2-3 shifra që i vlejnë, thash, moment. Të lëvizësh njerëzit për shkaqe konkrete të domosdoshme për ta vënë në lëvizje, për ta vënë në punë, siç kemi pas bërë, dhe në atëherë ishte nevojë dhe domosdoshmëri sot e sa të jemi gjallë. Për shembull, lëvizja një drejtori, lëvizja një shef i komisariati, i personave të caktuar e tjerë. Unë nuk jam për lëvizjet e shpejta, të qëndrimit pa kohë në detyrë, me ditë, me muaj, dhe jo kur qëndrohet gjatë. Kur qëndrohet me stazh, ne kemi eksperiencë më të gjatë, dhe po i them, e disa rrinë neve në për detyra? Po, në periudha saktura? Me vite. Sepse ka rëndësi para të pjesë tjetër që një punonjës policie, qoftë ky sektorit operativ, qoftë i rendit, qoftë i qarkullimit, qoftë edhe fushave tjera, është domosdoshme ta njohin në detaje tër terrenin, por dhe gjendjen e veprimtarisë kriminale, të njohë elementin, siç thoshim shpesh, ju e mbani mend mirë, se jemi të hershëm, që punonjës policie i mirë është që di se i kujt është ai ideal që del nga çerdhja, që del nga kopshti, që del nga shkolla. Të di, sepse duke e ditur, punonjësi i policisë i rendit në terren, do të marrë dhe masat konkrete. Kështu na i mësonin pedagogët tanë, kështu na mësonin dhe prorët tanë më të vjetër e të gjitha tjerat. Kështu kemi kërkuar dhe ne, që të rri edhe mos të konsideroj veten se cili nga ne, se cili nga punonjësit që janë sot në detyrë, të përkohshëm, që ta lëvizim mas pak ditësh. Kjo ka shumë arsye dhe unë nuk kam ndërmezgjatë. Këtu ka përsëri përgjegjësia dhe që kemi thënë edhe herë tjera bashkë, është përgjegjësia e politikës. Nëse politika ndërhyn dhe e përzihen kompetencat e veta me atë të drejtorit përgjithshëm që tha edhe zoti Shqyqeri, duke ja marrë, duke ja vlerësuar e tjera, unë them se struktura policore do ketë patjetër pasoja. Po si është për momentin? Për momentin, nuk them, se unë nuk jam brenda sot strukturave të policisë, di ato që di, po i them, zoti Shqyqeri argumentoi dhe unë po e vazhdoj. Akoma ka persona të cilët janë jashtë strukturave policore, që kanë ikur në periudha të ndryshme, në mënyrë as pak normale, kanë dalë në rrugë e tjera. Duhet kthehen? Le të marrë vetëm disa shifra. Po. Për shembull, në vitin 2010 janë lëvizur, transferuar 17.8% e policisë. E policisë? Policisë. 17.8%? 8%. Në 2011, 14.7%. Në vitin 2012, po? 26.5%. Wow. Si lëvizje? Lëvizje ndryshme, po këto janë për ato të përkohshmërisë që po themi ose të dëmshme për ty, për atë tjetrin poshtë me radhë. Po të marr gjithmonë duke drejtuar si punonjës policie. Në 2013 sa është? Ndërsa 26. Në 2013 39.8%. Kur ishte 2013? Zgjedhjet. Ishte fushatë zgjedhore. Si ka mundësi? Vim këtu konkretja, vim ke tjera.
Ndërsa sot, Po është ndjeshme 2014, më falë, zotin Miftari, 2014 sa është lëvizjet? 2013. 14 apo no? Këto statistika ka marrë. Jo, këtë kam. Jo, Sepse ajo jo, 2013 do të çakohesh për këtë ndryshim. Këto statistika. Tani, vim ke tjera. Ora unë dakord me Veliun, por vetëm unë që po flas. Unë kam lëvizur 8 qytete, 8 qytete për më lër ta mbaroj mendimin. Për 7 vjet policia ka lëvizur unë. 8 qytete. 6 muaj, 6 muaj. Mirë, dakord, jo, për të saktuar më shumë të puna e shifrave. Sepse edhe 2013 që thoni, qershor kanë qenë zgjedhjet, ndërsa statistika ndoshta e ki deri në dhjetor. Ka të bëj. Vim ke tjetra. Po, nuk ka të bëj fare kjo. Vim, me që morëm këtë çështje të parë, po e vazhdoj se kam edhe problemin e kriminalitetit. Nëse personat caktuar nga policia, siç kemi bërë dhe ne në kohrat e duhura, janë të ingarnuar, janë të lidhur me krimin, janë të lidhur me persona autorët e vepër penale, jo që do të hiqen nga policia, po të shkojnë dhe drejt ndjekjes penale që kemi te. Sepse njerëzit pa ndershëm, njerëzit e zhytur në veprimtari kriminale nuk mund të marrin pjesë në radhë të policisë. Kjo është kategorike dhe kështu e do vetë patjetër edhe zbulimi i kriminalitetit, por do edhe vetë shoqëria, nuk diskutohet. Sepse ndryshe pastaj bjem në një çështje tjetër, të lidhur në një formë ose tjetër personi që është në strukturë ose në detyrë të policisë me veprimtari kriminale. Pra, atëherë ndjen krimi vetëm të sigurt, kur ka punonjës shtetëror në funksion ose në detyrë të caktuara. Dhe këtë ne kemi pasur merak edhe në atë periudhë. Tjetër, ti vim asaj që duhet, ku është gjendja sot e veprimtarisë kriminale. Unë them se ka rritje. Këtë e kemi trajtuar dhe herë tjera. Rritje të punës saj. Në një vit të saj që kemi fakt. E vërtetoj me këtë. Apo rritje e zbulueshmërisë apo e kujt? Në tërësi si aktivitet. Nuk fole vetëm për zonë. Jo, na e vërteton, na e thuaj se dëgjojnë këta opozitës se nuk ka si opozita ka. Jo, po role tani në parlament, roli opozitës rritet kriminaliteti. Shumë i rëndësishëm. Më fal. Unë nuk kam ndërmend të marr përsipër të analizoj rolin e opozitës. Ajo ka detyrat e saj dhe bën mirë që ngre probleme. Sepse edhe unë jam dakord që ka rritje, po ka një lloj rritje tjetër. Mirë. Mbi 30.000, 38.000 të ndaluar, të arrestuar, që është deklarata nga ajo është çështje tjetër. Të ndaluar e të arrestuar, fukarejnë të shket, ma lër të marrë mendimin, pastaj allergjin, kurse bandat lëvizin të lirë. Të vim vrasin njëri tjetrin që kam. Përplasën njëri me tjetrin, kjo është situata alarmante në vend. Është kjo polici e cila e mori strukturën në dorë dhe e nxorri nga godina që theti prej 1000 vjetash, e çoi në terren bashkë me drejtuesin kryesor. Pra bëri eliminimin e një parcele shumë të madhe droge e cila në kohrat të afërta u bë plantacioni më i rrezikshëm i kolumbisë në Shqipëri. Po si ka mundësi që edhe një ish drejtues policie nuk e vlerëson këtë? Unë se kam kuptuar këtë. S'ka rëndësi. Unë ka shumë rëndësi. Nuk jap mendime për individin. Unë jap mendime për të përgjithshëm. Falë, që ka qenë drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit. Një pyetje thjesht fare. Po, drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit. E dyta, ta bëj një pyetje. Drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit. Me qa profesioni du tjetë në atë post? Me ligjerisht, tua? Ligjerisht. Tani i përgjihemi ligjerisht, i përgjihemi personalisht. Nuk flasë fisë më mle të marrë mendimi që kam dhe unë nuk jam në... Që nga kua juaj e dhe prevet 2-3 herë dhe unë... Që nuk është me arsim policor. Edhe pse të vlerësova. Që nga Bare Amibro që ka qenë me arsim policor, që nga Jusni Burga, kush do tjetër. Ky s'është me arsim policor. Pedagog ka qenë në mua në Akademinë e Rendit. Po nuk e një fare polici, ka qenë në ndërën shpet. I akuzuar. Po nuk është për të problem. Bashkë me ministrin ka një lloj lidhje politike, po jo të luftojnë krimin. Po është vërtet. Drejtori i përgjithshëm i policisë është menaxher. Është mirë me snajper për çullur. Mos ketë qenë fare polici. Mund mos ketë qenë fare në polici. Ai është menaxhues. Jo ti më jo. Ti je menaxhim për forcat speciale. Për akuzat që janë bërë, është tjetër gjë. Ka shenjë, është tjetër gjë. Nuk do shkoj drejtori i përgjithshëm i policisë për ngjarjen. Drejtorat e përgjithshëm policisë shtetit që në 90-a ditën e këtej ja kanë qenë të gjithë me arsim policor. Policia është mbushur plot edhe me me oficerë ushtrie Lefter po vitesh. Shefi krimi kur ai se njeh. Është mbushur me oficerë ushtrie. Si do të kërkoj llogari i drejtorit i policisë kriminale? Janë dy rruma drejtori i përgjithshëm thërret drejtorin e policisë kriminale në raport. Me çfarë do ku ai e xhiron tër ditën atë?
Se nuk mërveshe. Po nuk është ashtu, Se është pra punë. s'është me të gjiru. Okej, po. Vazhdo me të që kisha të me, Po. që s'më latë. Po kështu, shtrirje e veprimtarisë policisë, edhe në pjesën veriore, pra në duka gjinë. Mati qikohën, zotit Po s'ka, e ma marorë, mua. U ankua për Lefteri, unë kure kisha në s'ka parë, ishte djali mrekullushëm. Ta nisë banë frena më duket mua. Jo. Po më ndërpreve disa herë. Një replik të kolegës. Zotit Qafoku, një replik të kolegës. Frenat e mija për drejtësin nuk dalën kurrë. E di dhe liu, edhe kur kam qenë berat, drejtor policie kriminal, që u futën në burg mbrapa, dhe atëre nuk ndalonin. Mos të arri pasaj tek zbulimet e goditjet e tjera. Ta vazhdojmë ndimin, apo... Por, problemi është real. Problemi është i vërtet. Po si minë në parlament po i dashur. Emërimet në krye të policisë. Lefter, ti e mësuar atje në parlament, po unë jam në parlament. Janë të lidhur me bandet ore me krimin. Ma lërë tani mendimin tim. Okej, talent. Se më hëngre gjithë dhe kohë. Okej. Tani je vërtet në pozicion e deputetit, po nuk jemi. Ish deputet. Po mirë pra bëjmë, siguria akoma atje. Rëndësi ka të themi si është realiteti. Unë bile që kur pata për balë mendova, thash, ky të paktën do jeti kujdesshëm me mua. Okej. Ska rëndësia Po tani si vanë, po si Po e nga të morën ti tani, se dhe ti po e Nuk nga ka për kujdes, populli është panik. Talent. Shikot marrim disa vepra që unë vërtet më pëlqejnë, apo janë të paradoshme edhe të cilat duhen vlerësuar për punën që ka bërë deri tani policia. Le të marrë krimin të rëndë që me ndjeshmëri të lartë. Krimi kundër personit kanë bërë një zbritje në këtë periudhë që flasëm për vitin që shkoi. Dhe çfarë ndjeshmëria? Ndjeshmëria unë ndjeja në atë që edhe drejtori i përgjithshëm kur e ka shprehur të paktën në analizën e përgjithshme të tij, tha që është bërë kjo punë shumë më tepër në periudhën e 3 mujorit të 4 të vitit që shkoi. Ç'do thotë, sepse njerëzit që nga fillimi i vitit deri në shtator, për shembull, në s'ka rësi, kanë ndjerë vetëm domthonë të frenuar, nuk kanë pasur kuraj, nuk kanë pasur guxim, në çështje motivimi pasaj në vetë. Olandi Nuk fal çik fal. Zotit statistikat vjen shkojnë krimi rrugëve, shive se vjen me biçikletë me qetësi, nuk ndalohet as ti 5 blok nëpër Tiranë. Statistikat vendos tritol dhe ikën për çefin e tij. Krerët e policisë statistikë. Statistika s'ke. Statistikat e policisë janë mashtrim. Historisht Pjesa më e madhe. Unë kam qenë vetë drejtues policie, nuk i raportonin të gjitha. Si raportonin? Se kështu intereson të Në para 2013-s kështu kanë. Ju lutem, talent. Po plas tritoli, Po drejtorin, talent. O do flas tjetri para parlamentit, para qeverisë me motor, e ndoqi polici, ju fik motori rrugës policit. Okej, Në këtë debat nuk do të vë nota normale, ty ti je sigurt. Vetë çat dush notat e unë. Jo, unë jo. Unë notat Opinione që na dëgjon me ata që më dëgjojnë edhe me ata që votojnë nesër. Mos e merr kaq që Në zjarr. ata ju, po kështu është realiteti. Ma lër momentin tim pastaj fol mbrapa. Nuk të ndërpreva. Çfarë po ndodh thjesht pas Ti sigurie ke e madhe. pasion Veli. te. Ti edhe unë bashk jemi me zanat, oficera policie. Okej, do ta fjalë. Zoti Maliqi, ju lutem. Vrasjet i nderuar Roland, nga janë 18 më pak. Unë nuk mund të bëj llogari ose asnjëherë për ngjarje të tilla siç janë vrasjet, sepse kam thënë ka të bëjë me viktima, me 10 njerëz. Sa më pak të jenë, aq më mirë do të jetë po. Prapë i quaj pozitive, edhe kur vjen këtë 18 qoftë më pak. Tjetër. Krimi ndaj pronës është 46 raste më pak, edhe kjo është pozitive. Aktet terroriste janë shumë më pak në krahasim me periudhat caktuara. Mos shikojmë këto 2-3 raste të fundit. Nuk e përbëjnë këto të gjithë kriminalitetin e kësaj periudhe. Janë shqetësuese, janë të rënda, janë motiv për policia për të pozicionuar më mirë, për të marrë si duhet situatë dhe të ndjej veten e saj ku është, por nuk është gjithçka për mua. Siç ka bashkëpunor, pastaj edhe me struktura mund të vi mirë dikujt apo jo, janë 705 operacione që ka bërë me Interpolin dhe me Europolin. Janë kapur persona të ndryshëm. S'ka mbaruar. Jemi të gjithë ndërgjegjshëm këtu. Ky kesh ministër Rendi e bën dot punën e ministrit Rendit apo jo? Tani. Si mendoni ju? Po ne nuk kemi mbledhur këtu tani për të emëruar e shkarkuar drejtorin e policisë. Unë si shtetas, por dhe si profesionist, kërkoj që kjo polici të rrisë më tepër ngarkesën e vetë.
duaj që të shkoj, më është mirë akoma, më poshtë në bazë. Çfarë note i vini drejtorit Nuk policisë? vë Para arsit. E kam thënë edhe herë tjetër, siç e bërë dhe shuqës dhe mua. Nuk vë nota sepse nuk jam këtu për të bërë gjë të tillë, krahasime nuk bëhen. Në mendje e vë. Në mendje është tjetër gjë, por të deklaruar publikisht nuk ka vend për ta bërë dhe ne, dhe mos ma prano edhe këtë çështje kështu. Kaq të thjesht, flasim gjithmonë tek ajo. Policia të lëviz nga vendi sepse të tërë kemi nevojë për policinë. Ashtu siç takon që ajo polici duhet vërtet të bëjë një bashkëpunim shumë më të madh me strukturat e tjera. Unë merri mirë pardje kur ministri në kuadrin e këtyre ngjarjeve që pati bëri takim të drejt për drejt me prokurorin e përgjithshëm, me kryetarin e Shikut. Më fal, vetëm kur ndodhin raste të thirrën? Jo, këtë bërë dhe sjell. Shefi Shikut pse ikun nga zyra? Shefi Shishit pse u zun me zotin Tajeri, vetëm kur ndodhin ngjarje të tilla duhet mblidhen në tulën. Nuk jam prezent. Nuk ka komunikim mes institucioneve, zoti Miftara. Unë fola për 3 struktura. Ne realitetin e shohim për ditë gjithë dhe nuk ka marrëdhënie korrekte. Policia dhe prokuroria merremi tash me këto detaje. Prokuroria dhe policia shkojnë kush ta marr përsipër. Flamuar zoti Miftari. Nuk mund të flasim më thej gjë dhe unë tani duhet të jap një përgjigje të shkurtër pak. Ne po flasim për realiteti. Nuk jemi ne këtu për të bërë analizën pse dhe ku i ka defektet atë. Po them çfarë duhet të bëj. Në raste të veçanta unë nuk fotem se si ka hyrë apo si ka dalë. Ç'është e shtrova që i vjen mirë që atë rast e pash që të mblidhen. Por atë çështje, atë dinamik po ne duhet ta kenë të përhershme. Dakord, absolutisht, po pse pas shpërthimit mblidhen? Siç mendoj, që ka mblidhen edhe zihen të tjera të shtetit. Se për çau bën këto shpërthime, Jo, kur zbulohen njerëz. Se mund të jenë bërë thjesht për drejtur vëmendjen për show ku njerëzit po vdesin po mbyten. Ka hipoteza që mund ta kenë bërë. Sepse i vun tritol me Zoti Laj, pyetje. Ai është në Amerikë. Sipas ju lutem, zoti Maliq, do të jap si po funksionojnë pjesa tjetër, prokuroria dhe shërbimi informativ, sepse dakord, policia është ajo vajti në ngjarje, po më pas. Policia ka detyrën e vet. Shpeshherë përdoren terma bashkëpunim polici me prokurori. Nuk është bashkëpunim, është detyrim ligjor. Policia bën hetime, prokuroria kontrollon. Pra se cilat të dy këto organe janë në një unison, janë një se të shkojnë drejt një qëllimi për të zbulu dhe për të shtu deri në gjyqje për të dënu X-in apo Y-a që ka bërë një krim. Ajo që ka një defekt në këto organe është domethënë që policia mjafton që e zbulon të asam, ose ja përcjell materialet prokurorisë dhe këtu rrin inaktive. Ja lën do bëj gjashtë në prokurori. Ne shohim këtë vështirësi, e shohim në gjykat. Pse? Po. Ta zëm nëse kërkohet një gjykim i shpejt, duhen më aktivizu edhe organet e policisë për me thirrë njerëz apo që me gjetë persona ku di se çka. Është krejt indiferente. Shpesh është në gjys, as përgjigje nuk sjellin fare. Sepse dhe me thonë, e quajnë si punë jashtë të dytë këtë pjesë. Por, ama gjykimi është si tush përfundimi i gjithë atij suksesi që ka rritej. Është një pjesë e paranalimit të një krimit më vonshëm. Që mund të kryet më vonë. Se në fundit, ai dënimi e frikshërat e që kryen krimit, mos me po dënimin bën çati do qefi. Se zoti Qafoku nuk do të hedhur topi në policia tek prokuroria, policia. Jo, nuk është policia. Ideja është marrëdhënie ngjarjeve. Po tani edhe unë di disa kundërshtoj që nuk jam dakord, po tani. Po themi diçka, ke shumë oficer policie. Ore absolutisht duhet të vlerësoj disa janë shumë për të vlerësuar. Ke shumë oficer policie të mirëfill që e din shumë mirë kush janë banditët, kush janë kriminalët. Dhe nuk i zbulojnë, nuk i godasin se goditën vetë nuk kanë siguri brenda radhave të tyre. Kjo ka ndodhur para 2013. Dhe dyta. Çfarë kujton ti? Ju, çfarë kujtoni ju këto teleshikuesit që po të doj policia të punoj fort në luftë ndaj krimit, nuk vendoset terrenin e siguria? Po kjo di pse ndodh? Sepse edhe populli nuk ka besim ke policia. Dhe pa marrëdhënie të mira me publikun, pa besueshmëri, ti nuk mund të arrish rezultate. Edhe njëjta gjë ka qenë pas 2008-s. Ka frikë popull, nuk tregon. 2008-s nuk është sepse dalin emra. E njëjta gjë edhe me oficer policie.
vetëm drejtues të policisë që janë emërime politike, të lidhur me ministrin, vetëm këta i japin urdhrat. Të tjerët kanë frikë. Prandaj ndodh gjithë kjo gjë këtu. Si ku ka gjë që nuk zbulohet. Të gjitha zbulohen, edhe vrasje. Çdo gjë, e di veliu. E ti shumë mirë. Por lëvizjen ishin të lidhur me politikën, kriminalët lidhur me politikën, dhe në kohën e parë, edhe 8 vjeçarin e parë. Ke Agim Pepën që unë e kam arrestuar në atë kohë. Në 2001. Më mbrapa vrau Gani Malushin dhe shoferin, lëvizte me makinë diplomatike e makinë policie. Jemi të vetëdijshëm, për çdo kohë zgjedhjesh përdorën personat që janë të njohur ose të fortë në përlagje apo nga politika. Merr vota dhe në Berat, dhe në Tiranë, dhe kudo. Ore deputet sot që janë bërë ministra. Ose që edhe që janë deputet, lëviznin me persona në kërkim. Unë edhe ish drejtori i përgjithshëm policisë dhe drejtori i qarkëve kam bërditur. Por unë po them edhe një gjë tjetër. Pse ka frikë ky Edi Rama dhe ky Sajmir Tahiri për të tabulatet që thot opozita? Pse kanë frikë këta? Më falçi. Jo s'është demokraci. Pse që ka demokraci? Pse kanë frikë këta të bëjnë testin e drogës? I keni parë këto? S'kemi ndonjë mjek këtu? I keni parë këto? Ju lutem, publicitet pjesën e fundit. Dalim Profesorin. Faleminderit, kemi ardhur në pjesën e fundit të emisionit. më pak nga djetë. Një konkluzion nga ana juaj, zoti Muçi, për çfarë diskutuam dhe çfarë mund të bëjmë mirë policia dhe organet ligjzbatuese për situatën që jemi duke folur. Tani ne duhet të kuptojmë që lufta kundër kriminalitetit është një luftë e përhershme. Ka qenë, është dhe do të jetë. Askush nuk pretendon nga neve Mahamendja që ta zhduk kriminalitetin. Problemi është që ta kufizojmë sa më shumë dhe të parandalojmë në mënyrë të veçantë ato që quhen vepra me rrezikshmëri të madhe shoqërore. Problemi i kriminalitetit sot nuk është vetëm në Shqipëri. Rritja e kriminalitetit është në botë. Bile nuk po futet me teoritë filozofike tani, se ka shumë teori të ndryshme, edhe ka teorician të mëdhenj edhe në OKB, e tjerë që thonë se e drejta penale që mirët me luftën kundër kriminalitetit është pa një bosht. Jo, është edhe pa një bosht përcaktuar, domethënë nuk ka një objektiv akoma, po është e hallakatur. Edhe sidomos me luftën kundër terrorizmit tani me krijimin e këtyre situatave të reja, pra lufta kundër kriminalitetit është një luftë që nuk bëhet vetëm nga policia. Këtu është gabimi, se ne mendojmë tani sikur çdo policia zbulon çdo gjë, policia parandalon çdo gjë. Në radhë parë duhet të angazhohen qytetarët. Dhe çdo qytetar duhet të jetë i gatshëm për të ndihmuar organet shtetërore, po them rasti konkret, nuk jam fjalë për policinë. Po sepse ai cënojnë interesat e tij. Jo, nuk kam mungesë besimit është kur politika krijon një situatë të tillë. Po pesë parlamenti që ndodhi. Po ndaj them se neve edhe në parlament, edhe në televizor, edhe në kudo, edhe në gazeta, ne të merrojmë nga mënyra se si trajtohen problemet atje. Janë njerëz të pa specializuar, janë njerëz që flasin përgjithsisht, nuk flas të gjithë, po flasin hadha. Domethënë nuk po ti shikosh ata e bëjnë gjyqin, e bëjnë hetimin përpara se sa të mirret prokuroria ose të mirret gjykata me zgjidhjen e problemeve. Unë nuk po mohoj këtu që të them se ose të them që organet e policisë po bëjnë një punë të shkëlqyer, prokuroria, gjykata një punë të shkëlqyer. Unë kam mendimin se në qoftë se do të thoshim këto gjëra, atëherë do të dobësonim luftën kundër kriminalitetit. Këto organe do binin rahati, këto organe do të vetkënaqeshin. E vërteta është që këto organe nuk janë në lartësinë e dur për të përballuar kriminalitetin. Kanë nevojë për specializime, kanë nevojë për strukturime, kanë nevojë për njerëz me kurajo, kanë nevojë për mbështetjen politike, kanë nevojë për mbështetjen e qytetarëve. Pra janë një seri faktorësh që duhen mbajtur, është një luftë komplekse, nuk është një luftë që e bën vetëm njëri edhe heshtin të tjerë. Natyrisht që policia ka drejtimin kryesor, sepse policia është organ më i specializuar, policia ka njerëz më shumë se sa të tjerët, por ajo që tha dhe zoti Laj, ne duhet kemi parasysh që është një zinxhir i gjithë, edhe po u kaput hallka e zinxhirit, lufta kundër kriminalitetit është i fronti i tërë. Po u kaput një hallk, atje ku kaputet hallka, atje kriminaliteti gjen shtegun edhe del mbi organet përkatëse. Është një luftë e përhershme ku të dy palët, edhe organizatat kriminale, edhe shteti, si të themi ne po flasim shtetin në tërësi, janë konkurrencë me njëri tjetrin. Këtë duhet të kuptojmë.
organizatat kriminale kanë njerëz të tyre, kanë specialista, edhe në shpeshherë janë edhe përpara policisë, edhe përpara organeve të tjera të specializuara. Ndërsa ne duhet të luftojmë, të përgatitemi në mënyrë të tillë që të jemi ne përpara kriminalitetit, dhe mos jetë kriminaliteti para nesh. Nëse ne do të arrijmë nëpërmjet specialistëve, nëpërmjet organizmave të ndryshme që kemi, nëpërmjet mobilizimit të opinionit dhe të tjera, që ti kemi këto probleme, natyrisht që duhet para, duhen instrumente, duhet probleme shkencore, duhet laboratore, janë një seri problemesh që tek ne nuk funksionojnë ashtu si duhet. Pasi ka dhe një problem tjetër, për mendimin tim. Ka një problem tjetër. Që ne i marrim gjërat shablloni nga vendet e tjera. Për mua kjo është shumë prekupante për Shqipërinë. Shqipëria ka specifikat e veta, Shqipëria ka mentalitetin e vet. Shqipëria është një vend i vogël. Nuk mund të luftosh me të njëjtat metoda që lufton në Francë apo që lufton në Gjermani, të luftosh në Shqipëri. Natyrisht që ka dhe metodat përbashkëta. Ka dhe gjëra specifike. Këtu ka bathore, atje s'ka bathore. Këtu edhe kur me studentët, kur vizitojmë që vinë ata nga Italia, vinë kështu edhe flasin teorikisht të gjithë atje. Ndërsa këtu duhet të njohësh ambientin në Shqipëri. Duhet të veprosh në terreni konkret. Jo, nuk themu në kuptimin them bathore, ka tepelen time, ka mentalitete. Po tani kemi beratin tënd, skrapari. Po nëse ashtu siç janë, po e kanë fjalën, nuk e mora, kemi të gjitha të tjera. Unë e mora si shembull në kuptimin që ka mirë, nuk ka ndonjë gjë të keqe, ka zonë informale me të ardhur, ka ndonjë gjë. Që ka informalitet shumë, që ka ndërtim pa leje pa shumë. Ju dini që bathoria mund të ketë ndonjë element më të mirë se ky që është ministri i Brendshëm, mund të ketë, patjetër. Na bathore ta bëj ministri i Brendshëm më të mirë se unë, më të mirë se ne kemi këtu. Ne themi në kuptimin figurativ, në kuptimin që ka patur informalitet, në këtë kuptim. Bathoria ka zonë informale më shumë nga të tjerat. Nuk duhet të keq kuptuar. Jo, nuk duhet, se thash në kuptim. Edhe ti mund të ketë njerëz më të mirë se nga ne kemi këtu. S'do thotë gjë ajo. Edhe ata njerëz që janë më të mirë se ne ose që janë si ne, ata janë gjendje që të luftojnë kriminalitetin atje. Prandaj duhet të kuptojmë që të luftojmë me ata njerëz. Edhe jo me njerëz të ardhur nga Franca. Kështu që kemi edhe problemin i fundit që dua se ka pa fund ky, që thash parandalimi është një proces që fillon atje ku nis, do të parandalosh gjën, për shembull duhet ta parandalosh që tek tritoli. Kush e prodhon tritolin? Kush e administron tritolin? Kush e shet tritolin? Kush e përdor tritolin? Domethënë nëse organizmat përkatëse e fillojnë nga rrënjët ose atje ku mbillet kanabasi. Edhe tjerë edhe pastaj se këto janë pasojat. Nëse ne miremi tani me kush e buri tritolin, ky është pas pilafit, domethënë miremi me pasojat që kanë ndodhur, sa ne duhet miremi me luftën parandaluese. Tjetra, ne kemi shumë organizma. Unë nuk jam dakord me këto fryret që u bëhet jo vetëm fryrjeve që brenda një organi, po shpërndarja në organe të ndryshme. Nëse e krijon e destabilizon situatën. Nëse e krijon si të thuash 2-3 organizma që mirën me të njëjtin problem ose me probleme të parafrëta, ato fillojnë ja lënë njëri tjetrin. Nuk dihesh ku është kufiri nga njëri tek tjetri. Edhe në vend që të mirën me punën, mirën me probleme shtjotja e shtimja, edhe sa më shumë njerëz që të ketë, domethënë kur ka të tepër, kur ka tepris, aq më pak punë bëhet. Prandaj jemi vend i vogël, duhet të kemi organizma të vogla, duhet të kemi qeveri të vogël dhe qeveri të madhe, duhet të kemi drejtori të vogla, duhet të jenë sa më operative. Sherrët politike i kemi të mëdha. Edhe sherrët politike i kemi të mëdha. Dhe e fundit, se thash e fundit, po them edhe e fundit, tek ne ka një problem tjetër që ne kemi shpallur barazin. Barazia është shpallur që në revolucionin borgjez francez, po themi që kemi shpallur barazin tani neve dhe themi që në shtetin tot demokratik të janë barabartë. Nuk është e vërtet. Nuk ka barazi. Këtu ka barazi për të folur. Ka barazi për të se cilit flas qariteket. Ndërsa personat që mirën me politik akuzojnë gjithë ditën e ditës, shajnë, fyejnë, marrin qytetarët në përgoje dhe pastaj thonë që po jo çka i qytetari që po më ka nos mua. Po nëse ngrihet një deputet, edhe më merr më përgojon mua në kuvend, më përgojon në vende të tjera pa drejtësisht, unë nuk jam qytetar, s'kam të drejtë edhe unë që të kërkoj, ti them ora kush je ti, që çfarë ke me mua. Sepse shteti nuk e vë përpara përgjegjësisë, thonë që janë të papërgjegjshëm, atë nuk janë nuk është i papërgjegjshëm që të thotë çfarë të doj edhe të fyej këtë doj. Ai është në kuptimin kur themi që nuk viret përpara ligjit për votën që ka. Votën ai në kuvend ta japi ashtu siç e mendon ai, për atë që mendon ai, po jo të kryejë veprimtari kriminale. Jeni kënaqur me kohën. Faleminderit.
Zoti Dade, i konkluzion i juaj, duke përzirë dhe me pyetjen çfarë mund të rregullojë policia. Po unë dua të kthehem përsëri atje ku unë e nisëm, tek ngjarjet e fundit. Ngjarjet e fundit pavarësisht nga komentet që u bën dhe këndvështrimet që ne kemi këtu, por edhe le të themi komentet jashtë studios gjatë këtyre ditëve, përsëri duhet na kthejnë në realitet. Dhe pavarësisht nga qëndrimet që mbajnë dhe pozicionohen, le të themi, forcat politike, vetë institucionet shtetërore, prap duhet nxjerrim konkluzionin që ka akoma shumë punë për të bërë. Nuk jemi në atë nivel që duhet. Dhe pikërisht për këtë arsye, duhet të kihet shumë kujdes. Më të rogjin gjatë fjalës sepse profesori po thuaj se i bëri konkluzion gjithë atyre që masave që duhen marrë etj. Po duhet të mbetem në një moment. Po, patjetër. Sidomos e rëndësishme është që duke filluar nga ministri e deri ke polici më i thjeshtë, të mos personalizojnë problemet që kanë me ata që bëjnë kundravajtje, me ata që shkelin ligjet, me ata që kryejnë krime, me ata që kryejnë krime të rënda, sepse absolutisht asnjëherë nuk mund të shkohet në emër personal, do të shkohet gjithmonë në emër të ligjit, dhe po vajt në emër të ligjit, absolutisht nuk ka asnjë mënyrë për të kundërvepruar dhe për të reaguar negativisht me kërcënime, me tritole, me bomba etj. Ka një filozofi që është përcaktuar nga i madhi Victor Hugo. Kemi një konflikt policor midis Javerit nga njëra anë dhe Jean Valjeanit. E ka trajtuar Hugoi në mënyrë filozofike. Ky konflikt është do të jetë pikërisht, do të jetë gjithë jetën. Pse? Gjithë jetën do ndeshet policia nga njëra anë, krimi nga ana tjetër. Por gjithmonë policia duhet shkojë në emër të ligjit, jo në aspektin personal. Edhe në të gjithë këto hipotezat që bëm lidhje me ngjarjen e fundit. Në rast se kemi një sfidë që e merr përsipër edhe i politikan, qoftë dhe një ministër, nuk duhet ta marrin në emër personal, duhet ta marrin në emër të ligjit, duhet ta marrin në emër të shtetit. Nëse veprohet në këtë mënyrë, atëherë edhe kundërveprimi i keqbërësve, i kriminalëve etj. Nuk është më ndaj personit, por është ndaj ligjit dhe nuk ka se si të ndodhin. Nga ana tjetër, duhet të shtoj që policia e shtetit, institucionet e tjera ligjzpatuese, sepse është shumë e drejtë, nuk mund të flasim vetëm për policinë e shtetit këtu. Ka probleme të shumta, probleme ekonomike, probleme të varfërisë, probleme që nuk mund t'i marri dot përsipër vetëm policia. Megjithatë, duhet vazhdojnë reformat me shpejtësi. E tham atë që ngjarjet kapin njëra tjetrën dhe policia duhet i ndjeki ato. Biles nuk ka kohë t'i ndjeki, por ama nga ana tjetër, grupe dhe drejtimet të caktuara në këto institucione duhet ndjekin reformat, duhet i çojnë ato deri në fund dhe njëkohësisht dua të përmend dy element. U bë së fundi ligji për policinë e shtetit, i cili ishte një përsëritje e ligjeve të kaluara, nuk solli ide të reja, nuk solli një platformë të re të luftës kundër krimit, sepse edhe kohërat ndryshojnë, edhe krimi sofistikohet, përpara themin e pse ka filluar tritoli. Po ka filluar tritoli sepse dhe keqbërësit e shikojnë që tritoli është një mundësi më e shpejtë, më e thjeshtë, vendoset, nuk ka shumë probleme, nuk ka shumë përgatitje, ka shumë facilitete për ta ka dalë dhe është e vështirë për të zbuluar. Dhe është e vështirë për të zbuluar, kanë dalë tash probleme teknike, e aktivizon me një telefonat. Kështu që nuk është tritoli sepse u ndru qeveria. Po shifet tritoli si thot zoti Maliqi. Po nuk ka të bëja jo. Po shifet tritoli si një mjet kriminal për të arritur qëllimin e grupeve kriminale. Në këtë aspekt për ta përfunduar e përfundova, në këtë aspekt gjithmonë të ngulim këmbë ke arritja të kryerjeve dhe jo ke vetëkënaqësia. Nuk ka vend për vetëkënaqësi. Landi, në vazhdimën e asaj që tha dhe zoti Dade, mendoj që në mesin e punojësve të policisë shtetit ka profesionistë të mirëfillt dhe që duan me pasion punën që kryen. Por ka në mesin tyre që unë mendoj që pranë drejtorisë përgjithshme të policisë shtetit ka ende ca burokrat që nuk e njohin mirë terrenin dhe nuk i lënë edhe qoftë edhe hapësirë për të punuar profesionistëve të cilët e kanë me pasion, qoftë edhe të mos mbështetja që japin. Unë mendoj se këto rastet e fundit, qoftë këtij viti. Sa ishin fushkruj? Këto do të thë, rastet e fundit, qoftë vitit që lam 2014, të gjithë shpërthimeve që po ndodhin të shpeshta tashmë, që rreth 70
e 9 shpërthime ndodhen nga 2013 e këtej nga shtatori, dhe vetëm në Fushkruj, po merrja statistikat e policisë, 2013-2014 janë 30 raste të shpërthimeve me tritol, ose me dinamit, me lëndë plase të ndryshme, ku vetëm sulme ndaj institucioneve, qoftë policisë së shtetit, bashkive, institucioneve shtetërore, janë 10 sulme në vetëm në Fushkruj. Dhe ka përshtypje që dikush duhet të mbajë përgjegjësinë në mos parandalimin e këtyre, qoftë nga policia, apo ministria, si në Fushkruj, si në Tiranë, përgjegjësi duhet të mbajë dikush dhe të jap llogari për ato se çfarë po ndodh. Zoti Laj, një konkluzioni juaj? Për mendimin tim, një problem kryesor që është që shoh që dobësi tek policia është rrugëtja e sekretit. Qofse në një biznes suksesi i prodhimit është sekreti i teknologjisë, në polici është sekreti i hetimit. Shumë vërtet. Kështu që do të na lë pa unë prandaj për ty e kisha sepse vjen ky për ditë sikur ato kompjuter që sinkronizojnë çdo ditë ato updatohen, edhe këto thotë, kjo doli nga hetimi sot, po ku i morën më vëlla? Jo, direkt, te detaj. Ata kanë të drejtë për ta ruajtur, ne kemi të drejtë për ta nxjerrë. Një konkluzion fund, vetëm lutem shkurt. Ju lutem shkurt se jemi në limit kohës. Po, për ta mbyllur pastaj më. I kanë rregulluar punën. Kanë drejtë ta Ne ruajnë folëm gjatë, ai sa mundëm për këtë kohë që kemi, për sa përket vjedhërisë policisë, por nuk është vetëm kjo. Edhe për struktura tjera. Unë gëzohem në gjë ose shoh me perspektivë diçka të mirë që do ta them, sepse vjedhëria kriminale nuk mjafton vetëm me punën e policisë. Do të shikojmë edhe burimet dhe shkaqjet që u thanë edhe disa këtu. Papunësia është një nga shkaqet kryesore që sjell kriminalitetin. Ne patëm plot raste, fenomene, edhe i kemi ndjekur dhe i dim në praktikë që ose këta persone që rrinë në vende të tilla të lore është fati me radhë, që s'do të zgjatëm, që të cilat u goditën në një formë ose tjetër, të cilat sjellin pasojë edhe vjedhëria kriminale. Së dyti, papunësia, unë mendoj se është një fenomen që vërtet është kapur nga qeveria, po duhet të shkojë më lart, më e theksuar, më e fortë, për të arritur që moshën e re, brezin e ri, ta instaloj si duhet. Po me çfarë? Jo me personat cilët ne e pam edhe kaluam këtë fazë, që bëhen me diploma universitetesh, edhe janë duke luajtur bëjë ose janë kamarierë forma tilla. Por të shkojmë atje ku edhe kryeministri ka shprehur diçka ose kanë marrë një iniciativë dhe kanë vazhduar diçka nëpërmjet një ligji të ri të vitit kaluar, nëse e keni parasysh dhe ju, ndërtimin jo vetëm universitete, po të kurseve profesionale. Për shembull, ka kompani serioze, ka njerëz që vërtet kanë ngritur një pasuri të vetëm, të saktë nga burime normale, të cilët kanë hapur një kurs edhe instalojnë persona me vlera. Unë të them se këto do vlej shumë më tepër, siç ka Pelikani, kompania Pelikan, që jo më larg se ditën e djeshme, ka hapur një kurs sapo e ka filluar për instalimet e sistemit të kamerave të sigurisë, po edhe më tej, kjo do shtërë të gjatë, ku ka një kontingjent jo të vogël. Okej, faleminderit. Për ta mbyllur. 3 minuta gjysmë. Jo 3 minuta gjysmë, jo 30 sekonda. Bile pyetja është problemi është cili është ardhmja juaj politike? Do kandidoni për Bashkinë e Beratit? Situata kriminale në vend është tepër e rënduar për këtë arsye. Për mashtrimet e kësaj qeverie që erdhi sot në pushtet. Shëndetësi falas, legalizim falas, 300.000 vende pune. Dielli, do kandidoni për Bashkinë e Beratit? Dielli duket qenë mëngjes. Në 2005 të gjithë bandat u vun para drejtësisë. Tani bandat janë rrugëve. Krimi, papunësia, trafiqet, korrupsioni, të gjitha janë. E vetëm janë zgjidhje, kush janë zgjidhje? Faqe zgjidhje. Zgjidhje. Bandat i kemi bërë zgjidhja është dekriminalizimi që kemi thënë i deputetëve, falçik. I deputetëve, 19 deputet. E majta. Bëjnë shejra regjia emisioni testimi drogës. Ministrave e qeverisë. Ju falenderoj që ishit zoti Valiqi, ju falenderoj. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni i Bostonit në orën 13:00 i transmetim nga Roland Qafoku. Natë mirë.